Në fillim ishte fjala. Fjala ishte me Perëndin. Fjala ishte Perëndi. Fjala ishte që në fillim me Perëndin. Gjithçka u bë nëpërmjet tij dhe asgjë e krijuar nuk u bë pa të. Në të gjendej jeta, dhe jeta ishte drita e njerëzve. Drita ndriçon në errësirë dhe errësira nuk e mundi dot. Perëndia dërgoi një njeri që quhej John. Ai erdhi të jepte dëshmi për dritën, që të gjithë të besojnë nëpërmjet tij. Ai nuk ishte drita, por dëshmitar i dritës. Fjala ishte drita e vërtetë e cila vjen në botë dhe ndriçon çdo njeri. A i ishte në botë dhe bota u bërë në përmjet ti, por bota nuk e njohu. A i erdi në vendin e vetë, por njerëzit e ti nuk e pranuan. Atyre që e pranuan dhe besuan në emrin e ti, u dha të drejtën të bëhen bijë të Perëndis. Ata nuk u lindën prej gjakut, as prej vullnetit njerëzor, a prej dëshirës e burrit, por prej Perëndis. Dhe fjala u mishërua e banoi mes nesh. Ne e pam lavdinë e ti, lavdi e birit të vetëm lindur të Atit, plot hirë dhe të vërtet. Gjoni dëshmoj për të. A i tha me zëtë lartë: "Ky është a i për të cilin thash, a i që vjen pas meje është më i madhë se unë, sepse ishte para meje." Ne të gjithë morëm hirë mbi hirë prej plotësisë së tij. Ligji u dha përmes Mojsiut, por hiri dhe e vërteta erdhën përmes Jezu Krishtit. Askush nuk e ka parë ndonjëherë Perëndin. Biri vetëm lindur që është në gjirin e Atit, ai na e bëri të njohur. Kjo është dëshmia e Gjonit, kur të parët e judenjve nga Jeruzalemi i dërguan priftërinj dhe levit që ta pyesnin: "Kush je ti?" Ai nuk nguroi të përgjigjej, por rrëfeu: "Unë nuk jam Krishti." Ata e pyetën: "Atëherë kush je ti? A mos je Elia?" Gjoni tha: "Jo, nuk jam." "A mos je profeti?" Ai u përgjigj: "Jo." Atëherë i than: "Kush je ti? Se duhet t'u japim një përgjigje atyre që na dërguan. Çthua për veten tënde." Gjoni tha: "Unë jam zëri që thret në shkretë të tirë. Bëni gati udhën për Zotin." Kështu kishte thënë edhe profeti Isaia. Të dërguarit ishin nga farisejnët. Ata e pyetën: "Nëse ti nuk je Krishti, as Elia dhe as profeti, atëre përse pagzon?" Gjoni u përgjigjë: "Unë pagëzoj me ujë, por mes jush qëndron ai që ju nuk e njihni. Ai vjen pas meje, por unë nuk jam i denj as t'i zgjidh lidhset e sandaleve."
Të gjitha këto ndodhen në Betani, në anën tjetër të lumit Jordan, ku Gjoni po pagëzonte. Të nesërmen, Gjoni pa Jezuin që po vinte drejti dhe tha: Ja qengji Perëndis, që merr mbi vete mëkatin e botës. Ky është ai për cilin ju thash: Pas meje vjen dikush që është më i madh se unë, sepse ishte përpara meje. Unë nuk e njih atë. Prandaj erdha të pagëzoj me ujë që t'ia zbuloj Izraelit. Gjoni dëshmoi: Bash shpirtin e Perëndis tek zbriste prej qiellit si pëllumb dhe që qëndroi mbi të. Unë nuk e njih atë. Por ai që më dërgoi të pagëzoj me ujë më tha: Ai mbi të cilin do të shohë shpirtin duke zbritur dhe duke qëndruar mbi të, është ai që do të pagëzoj me shpirtin e shenjt. Unë e kam parë dhe dëshmoj se ky është biri i Perëndis. Të nesërmen, Gjoni po qëndronte sërish atje bashkë me dy prej dishepujve të tij. Dhe kur pa Jezuin që po kalonte, tha: Ja qengji i Perëndis. Dy dishepujt kur dëgjuan çfarë tha Gjoni, i shkuan pas Jezuit. Jezui u kthye dhe kur pa se po i shkonin pas, i pyeti: Çfarë kërkoni? Ata i thanë: Rabi, që do të thot mësues. Ku banon? Jezui u tha: Ejani dhe shihni. Ata shkuan, panë se ku banonte dhe atë ditë që ndruan me të. Ora ishte rreth 4 e pasdites. Andrea, vllai Simon Pietrit, ishte njëri prej atyre të dyve që ndoqën Jezuin pasi dëgjuan çfarë tha Gjoni. Ai takoi të parin vëllain e vet, Simonin, dhe i tha: Gjetë të Mesin, do me thënë Krishtin. Pastaj e qoj atë të Jezui, i cili sa po e pa, i tha: Jesus looked at him. Ti e Simoni, biri i Gjonit. Ti do të quesh Kefa, që do të thot Pjetër, shkëmb. Të nesërmen, Jezui vendosi të shkoj në Galile. A i takoj Filipin dhe i tha: Më ndiqë. Filipi ishte nga Betsaida, nga qyteti i Andreas dhe Pietrit. Filipi gjeti Natanaelin dhe i tha: E gjetëm atë për të cilin kanë shkruar Mojsiu në ligj dhe profetët, Jezuin nga Nazareti, të birin e Jozefit. Natanaeli e pyeti: A mund të dalë ndonjë gjë e mirë nga Nazareti? Eja e shih, ju përgjigj Filipi.
Jezu i pa Natanaelin që përshkonte drejt tij dhe tha për të: "Ja një izraelit i vërtet tek i cili nuk ka mashtrim." Natanaeli e pyeti: "Nga më një?" Jezu i ju përgjigj: "Të pash kur ishe nën fik, përpara se të të thriste Filipi." Natanaeli tha: "Mësues, ti je biri i Perëndis. Ti je mbreti i Izraelit." Jezui i tha: "Ti beson vetëm sepse të thash se të pash nën fik? Do të shohësh gjëra edhe më të mëdha." Pastaj Jezui i tha: "Me të vërtetë po ju them. Do të shihni qiellin e hapur dhe engjëjt e Perëndis duke u ngjitur dhe duke zbritur mbi birin e njerëzit." Pas dy ditësh u bë një dasmë në Kanë të Galilesë. Atje ndodhe dhe ama e Jezuit. Në dasmë ishte i ftuar edhe Jezui me dy shepujt e tij. Kur mbaroi vera, e ëma i tha Jezuit: "Nuk kam më verë." Jezui ju përgjigj: "Çfarë do nga unë, grua? Koha ime nuk ka ardhur ende." Atëherë ama e Jezuit u tha shërbëtorëve: "Bëni gjithçka që do t'ju thot." Atje ndodheshin 6 kypa prej guri, që përdoreshin për rritjen e pastrimit të judenjve. Secili prej tyre mbante 80 deri në 120 litra. Atëherë Jezui u tha shërbëtorëve: "Mbushini qypat me ujë." Ata i mbushën deri në gryk. Pastaj u tha: "Tani mbushni nga qypat dhe çojani të parit të dasmës." Dhe ata ja quan. I pari i dasmës nuk e dinte nga vinte vera, por shërbëtorët që e kishin nxjerrë nga qypat e dinin. Ai, pasi e provoi ujin e bërë verë, thiri dhëndrin dhe i tha: "Të gjithë nxjerrin për të pirë në fillim verën më të mirë, dhe pasi të e ndeur dasmorët sjellin të keqen, ndërsa ti ke ruajtur verën e mirë deri tani." Kjo që e mrekullia e parë që bëri Jezui në Kanë të Galilesë. Ai shfaqi kështu lavdinë e tij dhe dishepujt besuan tek ai. Pastaj ai shkoi në Kafarnaum bashkë me të vëllezërit dhe dishepujt e tij dhe qëndruan atje për pak ditë. Me qërë se po afroj pashka e judenjve, Jezui shkoj në Jeruzalem.
Në tempull ai gjeti tregtar dhe qeve, të deleve dhe pëllumbave, si dhe këmbyesit e parave që rinin ulur. Pasi bëri një fshikull me lidar, i të bojë të gjithë prej tempullit bashkë me delet dhe qetë, derdhi të hollët e këmbyesve të parave dhe pastaj përmbysi tryezat e tyre. Turned the tables of the money changers and scattered their coins. Ndërsa tregtarëve të pëllumbave u tha: "Hiqini këto gjëra që kthej dhe mos e bëni vend tregtie shtëpinë atit tim." Stop making my father's house a marketplace. I shepujve të tij ju kujtua ajo pjesë e shkrimit të shenjtë që thotë: Zeli për shtëpinë tënde do të më djeg. Atëherë ndërhyrën disa judenj dhe e pyetën: Me çfarë mrekullie na bind se mund t'i bësh këto gjëra? Jezui ju përgjigj: Shkatërrojeni këtë tempull dhe për 3 ditë unë do t'a ringre. Atëherë judenjt i tharën: U deshën 46 vjet për ta ndërtuar këtë tempull dhe ti do t'a ringresh për 3 ditë? Por ai po fliste për tempullin e trupit të tij. Kur u ngjall prej të vdekurve, dishepujt e tij kujtuan këto fjalë dhe i besuan shkrimit të shenjtë dhe fjalëve që kishte thënë Jezui. Gjatë qëndrimit të Jezuit në Jeruzalem për festën e Pashkës, shumë vet i besuan atij pasi pan mrekullitë që bënte. Por vetë Jezui nuk u zinte besë atyre, sepse i njihte të gjithë. Ai nuk kishte nevojë që t'i tregonin asgjë për njerëzit, pasi e dinte se ç'kishte për brenda njerëzit. Midis farisejve ishte një njeri që quhej Nikodem. Ky ishte njëri nga krerët e judenjve. Ai shkoi natën te Jezui dhe i tha: Mësues, e dim se vjen nga Perëndia, sepse askush nuk mund të bëjë mrekullitë që bën ti, nëse Perëndia nuk është me të. Jezui u përgjigj: Me të vërtetë po të them, se ai që nuk lindet përsëri nuk mund ta shohë mbretërinë e Perëndisë. Nikodemi i tha: Si mund të lindet përsëri një njerëz kur është i thyer në mosh? A mund të hyjë për së dyti në barkun e nënës dhe të lindet përsëri? Jezui u përgjigj: Me të vërtetë po të them, se ai që nuk lind nga uji dhe nga shpirti i shenjtë, nuk mund të hyjë në mbretërinë e Perëndisë. Ajo që ka lindur nga njeriu është njerëzore. Ajo që ka lindur nga shpirti i shenjtë është shpirt. Mos u çudit se të thash duhet të lindeni përsëri. Era fryn ku të doj. Ushtimin ja dëgjon, por nuk e di nga vjen e ku shkon. Kështu janë dhe ata që linden nga shpirti i shenjtë. Nikodemi e pyeti: Si mund të ndodhin këto gjëra? Jezui u përgjigj: Ti je mësues i Izraelit dhe nuk i kupton këto gjëra? Me të vërtetë po të them, flasim atë që dim dhe dëshmojmë atë që kemi parë, por ju nuk e pranoni dëshminë tonë. Nëse nuk më besoni kur ju flas për gjëra toksore, si do të më besoni po t'ju flas për gjërat qiellore? Askush nuk është ngjitur në qiell përveç birit të njeriut që ka zbritur prej qiellit.
Ashtu si Mojsiu lartësoi gjarprin prej bronzi në shkretë të tjerë, kështu duhet të ngrihet lart edhe biri i njeriut, që kushdo që beson në të, të ketë jetën e amshuar. Perëndia e deshi aq shumë botën sa dha birin e tij të vetëm lindur, që kushdo që beson në të, të mos humbas, por të ketë jetën e amshuar. Perëndia nuk e dërgoi birin në botë për ta gjykuar botën, por që bota të shpëtohet nëpërmjet tij. Kush beson në të nuk gjykohet, ndërsa kush nuk beson në të është gjykuar tashmë, sepse nuk ka besuar në emrin e birit të vetëm lindur të Perëndis. Gjykimi është ky: drita ka ardhur në botë, por njerëzit kanë dashur errësirën më shumë se dritën, sepse veprat e tyre ishin të liga. Kush bën gjëra të këqija e urren dritën dhe nuk del në dritë, që të mos zbulohen veprat e tij. Ndërsa kush bën të vërtetën, del në dritë, që të shfaqet se veprat e tij janë bërë me fuqinë e Perëndis. Pastaj Jezu i shkoi bashkë me dishepujt e tij në krajinën e Judes. Atje qëndroi për pak kohë me ta dhe pak zonë. Por edhe Gjoni pak zonte në Enon, afër Salimit, sepse atje kishte shumë ujë dhe njerëzit shkonin tek ai dhe pak zoheshin. Në atë kohë Gjoni nuk ishte burgosur ende. Atëherë dishepujt e Gjonit filluan të diskutonin me një jude rreth rritit pastrimit. Ata shkuan te Gjoni dhe i tha: Mësues, ai që ishte me ty për te Jordanit, për të cilin ti dëshmove, ja, po pak zon, dhe të gjithë po shkojnë tek ai. Gjoni u përgjigj: Askush nuk mund të marrë asgjë nëse nuk i është dhënë prej qielli. Vet ju keni qenë dëshmitar kur thash: Unë nuk jam Krishti, por jam dërguar për para ti. Ai që ka nusen është dhëndri, ndërsa miku i dhëndrit që rri dhe dëgjon nga zëllehet nga zëri i dhëndrit. Ky pra është gëzimi im dhe tani është bëri plot. Krishti duhet të rritet, ndërsa unë të zvogëlohem. Ai që vjen nga lart është mbi të gjithë, ndërsa ai që vjen nga toka është prej tokës dhe flet për gjërat e saj. Ai që vjen nga qielli është mbi të gjithë dhe dëshmon për atë që ka parë e ka dëgjuar. Por askush nuk e pranon dëshminë e tij. Kush pranon dëshminë e tij, pohon se Perëndia është i vërtetë. Ai që ka dërguar Perëndia flet fjalët e Perëndis, sepse Perëndia i ia jep shpirtin e shenjtë pa mas. Ati e do birin dhe ja ka lënë gjithçka në dorë. Kush beson në birin ka jetën e amshuar. Ndërsa kush nuk i bindet birit nuk do ta shoh jetën, por mbetet në nënzemërimin e Perëndis. Kur Jezu i mori vesh se farisejnët kishin dëgjuar se ai po bënte më shumë dishepuj se Gjoni dhe se po pagzonte, ndonse nuk pagzonte Jezu i vetë, por dishepujt e tij, la Juden dhe shkoi përsëri në Galile. Për të arritur atje i duhet kalonte nëpër Samari. Kështu mbërriti në një qytet të Samaris që quhej Sihar, pranarës që Jakobi i kishte dhënë Jozefit, birit të tij. Atje ndodhej pusi i Jakobit. Jezu i lodhur nga rruga u ul te pusi. Ora ishte rreth 12 e drekës. Ndërkohë që dishepujt kishin shkuar në qytet për të bler ushqime, një grua nga Samaria erdhi për të mbushur ujë. Jezu i tha: "Më jep të pi." Gruaja samaritane i tha: "Ti që je jude, si kërkon të pish ujë nga unë që jam grua samaritane?" Dihet se judenjt nuk shoqërohen me samaritanët. Jezu u përgjigj: "Sikur ta njihje dhuratën e Perëndis dhe atë që po të kërkon për të pirë, atëherë ti do të kërkoje prej tij dhe ai do të të jepte ujë të gjallë." Gruaja i tha: "Zotëri, ti nuk e kov dhe pusi është i thellë. Ku do ta gjesh ujin e gjallë? Mos je ti më i madh se Jakobi, ati ynë që na e dha këtë pus? Ai vetë ka pirë prej këtij pusi, bashkë me të bitë dhe me baktit." Jezu i u përgjigj: "Kushdo që pi nga ky ujë do të ketë etje përsëri. Por ai që do të pi nga uji që do t'i japun, nuk do të ketë kurrë më etje.
Uji që unë do t'i jap do të bëhet brenda ti burim për jetën e amshuar. Gruaja i tha: Zotëri, jep ma këtë ujë, që të mos kem më etje dhe të mos vi më këtu për të mbushur ujë. Jezui i tha: Shko, thirr burin tënd dhe ktheu këtu. Gruaja ju përgjigj: Nuk kam burr. Jezui i tha: Mirë e the, nuk e burr, sepse ke pasur 5 burra dhe ky që ke tani nuk është burr yt. Ktu ke thënë të vërtetën. Gruaja i tha: Zotëri, po shoh se je profet. Etri tanë samaritane kanë adhuruar Perëndinë në këtë mal, ndërsa ju judejnë të thoni se vëndi ku duhet adhuruar Perëndia është në Jeruzalem. Atëherë Jezu i tha: Më beso, grua, se po vjen koha kur nuk do të adhuroni atin as në këtë mal, as në Jeruzalem. Ju adhuroni atë që nuk e njihni. Ne adhurojmë atë që njohim, sepse shpëtimi vjen nga judejnët. Po vjen koha e tashmë ka ardhur, kur adhuruesit e vërtet do të adhurojnë Perëndinë në shpirt dhe në të vërtet, sepse të tillë janë adhuruesit që kërkon Ati. Perëndia është shpirt, dhe ata që e adhurojnë duhet të adhurojnë në shpirt dhe në të vërtet. And only by the power of his spirit can people worship him as he really is. Unë e di se do të vi Mesia që quhet Krisht. Kur të vi, a i do të nga tregoj gjithë qka. Jezui i tha: Unë jam, unë që po të flas. Tërko më bëritën dishepujt e ti dhe u quditën që a i po fliste me një grua. Me gjitha të askush nuk i tha: Çfar kërkon? Apo, përse flet me të? Grua ja la shtambën dhe shkoj në qytet për të thënë njerëzve. Eja një shikoni një njëri që më tregoj gjithë shka që kam bërë. Të jetë valla i Krishti? Atëherë ata dolën nga qyteti dhe shkuan të Jezui. Ndërkohë dishepujt po i luteshin: Mësues, hapi qka. Por ai u tha: Unë kam një ushqim që ju nuk e njihni. Atëherë dishepujt filluan të pyesnin njëri tjetër: Mos i solli në kush për të ngrën? Jezui u tha: Ushqimi im është të bëj vullnetin e ati që më dërgoj dhe të përmbush veprën e ti. Ju keni një thënje: Edhe 4 muaj dhe vinë të korat. Nërsa unë ju them: Hapni sytë e shikoni fushat që verdojnë, gati për të korur. A i që korë merë shpërblimin dhe grumbullon fryte për jetën e amshuar, që të gëzohen së bashku, si mbjellësi ashtu dhe korësi. Sepse është e vërtet fjala: njëri mbjellë dhe tjetëri korë. Unë ju dërgova të korë një atë për çka ju nuk u munduat. Të tjerët u munduan, dhe ju gëzuat frytet e mundimit të tyre. Shumë nga samaritanët e ati qyteti besuan Jezuin nga dëshmia e gruës që thoshte: Më tregoj gjithë shka që kam bërë. Kur shkuan tek ai, samaritanët ju lutën të qëndronte me ta, dhe ai qëndroi atje 2 ditë. Edhe më shumë njerëz besuan në të kur dëgjuan fjalët e tij. Ndërsa gruas i thoshin: Tani nuk besojmë më vetëm nga fjalët e tua, sepse dëgjuam vetë dhe dim se ky është me të vërtet shpëtimtari i botës. Pas këtyre 2 ditëve, Jezu i iku për andej dhe shkoj në Galile. Veta i kishte thënë se asnjë profet nuk nderohet në vendlindjen e ti. Po kur mbriti në Galile, Galileasit e pritën mirë, sepse kishin parë gjithë sa kishte bërë gjatë festës në Jeruzalem, pasi edhe ata kishin qenë atje për festë. Jezu i shkoi përsëri në Kanë të Galilesë, ku kishte kthyer ujë në verë. Një nënpunës mbretëror që kishte të birën së burë në Kafarnaum, kur dëgjoi se Jezu i kishte ardhur nga Judeja në Galile, shkoi dhe i kërkoi të zbriste deri në Kafarnaum dhe t'i shëronte të birën që ishte duke vdekur. Atëherë Jezu i tha:
Ju nuk besoni nëse nuk shikoni mrekulli dhe shenja. Në punë si i tha: Zotri, eja për para se të më vdes fëmija. Before my child dies. Jezui i tha: Shko në shtëpi. Ytbir do të jetoj. Ai u besoi fjalëve të Jezuit dhe shkoi. On his way home, his servants met him with the news. Dhe teksa ishte duke zbritur për në shtëpi, shërbëtorët i dolën para e i thanë se djali i tij ishte mirë. Atëherë ai pyeti për orën kur u bë më mirë djali dhe ata i thanë: Dje, në orën 1 të drekës e lanethet. Atëherë ati e kuptoi se ajo ishte ora kur Jezui i kishte thënë: Ytbir do të jetoj. Kështu besoja i vetë dhe të gjitha ta të shtëpisë ti. Kjo ishte mrekullia e dytë që bërë Jezui, kur u këthyë nga Judeja në Galile. Pasta Judejnë të kishin një fest dhe Jezui shkoj në Jeruzalem. Në Jeruzalem, afër portës së dhenve, kishte një pishin me 5 portik që në hebraisht quhet Betzata. Atje dërgjeshin shumë të smur, të verbër, të qalë e të paralizuar. Aty ishte edhe një njeri i smur që kishte 38 vjetë që vuante. Jezui kur e pa që dërgje i smur, dhe duke e ditur se kishte shumë kohë që vuante, i tha: A dëshiron të shërohesh? I smuri ju përgjigj: Zotëri, nuk kam njeri që të më fos në pishin kur të razohet uj. Kur përpiqem të hyj unë, dikush tjetër zbret para me. Jezui i tha: Ngrihu, merë shtrojën tënde dhe ecë. A i njeri u shërua në qast. Mori shtrojen dhe eci. Por me qenë se atë dit ishte e shtunë, Judejnë i thanë të shëruarit: Sot është e shtunë dhe nuk të lejohet të mbarë të shtrojen. Ai u përgjigj: Ai që më shëroi më tha, merë shtrojen tënde dhe ecë. Ata e pyetën: Cili është ky njeri që të tha, merë shtrojen dhe ecë? I shëruari nuk e dinte kush ishte, sepse në të vërtet Jezui kishte humbur mes turmës e njerëzve që ndodheshin aty. Më vonë Jezui e gjeti atë në tempull dhe i tha: Ja ku u shërove, mos më kato më që mos të të ndodhë në një keqe më e madhe.
A i njeri shkoj e u tregoj judeve se a i që e kishtë shëruar ishte Jezui. Atëhere judejnët filluan ta përndjekin Jezuin, me qënë se a i bënde këto gjërat të shtunë. Dërsa Jezui u tha, Ati im vepron gjithmonë. Prandaj edhe unë veproj. Kështu judejnët kërkonin edhe më shumë të avrisnin, sepse jo vetëm që shkelte ligjin e së shtunës, por edhe thoshte se Perëndia ishte ati i ti, duke e bërë vetën të barabartë me Perëndin. Atëherë, Jezui u tha, Me të vërtet po ju them, se biri nuk mund të bëj asgjë nga vetja, përveç asaj që shese bënati. Ato gjëra që bënati, bën edhe biri. Ati e do birin, dhe i tregon gjithçka që bën. Ai do t'i tregoj vepra edhe më të mëdha, që ju të mrekulloheni. Sepse ashtu si ati ngjall të vdekurit dhe u jep jetë, kështu edhe biri u jep jetë atyre që dëshiron. Ati nuk gjykon njëri, por gjithë gjykimin ja ka lënë në dorë birit, që të gjithë ta nderojnë birin ashtu siç nderojnë atin. Kush nuk nderon birin, nuk e nderon as atin që e ka dërguar. Me të vërtet po ju them, se ai që dëgjon fjalët e mia dhe i beson atij që më ka dërguar, ka jetën e amshuar dhe nuk do të gjykohet, pasi ka kaluar tashmë nga vdekja në jetë. Me të vërtet po ju them, se po vjen një kohë dhe madje ajo ka ardhur, kur të vdekurit do të dëgjojnë zërin e birit të Perëndis, dhe ata që do të dëgjojnë, do të jetojnë. Sikur se ati është burimi i jetës, kështu e ka bërë edhe birin të jetë burimi jetë, dhe i ka dhënë të drejtën të gjykoj, sepse ai është biri i njeriut. Mos u habisni për këtë, sepse po afron koha kur të gjithë të vdekurit do të dëgjojnë zërin e ti, dhe do të dalin nga varret. Ata që kanë bërë të mirën do të ngjallen për të jetuar, ndërsa ata që bën të keqen do të ngjallen për të gjykuar. Unë nuk mund të bëj asgjë nga vetja ime. Unë gjykoj sipas asaj që dëgjoj nga Ati im, dhe gjykimi im është i drejtë, sepse nuk kërkoj të bëhet vullneti im, por vullneti i Ati që më dërgoi. Nëse unë dëshmoj për veten time, atëherë kjo dëshmi mund të mos ishte e vërtetë. Por dikush tjetër dëshmon për mua dhe unë e di se dëshmia e tij është e vërtetë. Ju dërguat njerëz të gjoni, dhe ai tha të vërtetën. Unë nuk kam nevojë për dëshminë e ndonjë njeriu, por i përmenda këto që të shpëtoheni. Gjoni ishte pishtari i ndezur që shndrit, dhe juve ju pëlqeu të ngazëlleshit për pak kohë në dritën e tij. Por dëshmia ime është më e madhe se ajo e Gjonit. Veprat që më dha Ati për të bërë, veprat që unë bëj, ato dëshmojnë për mua se më ka dërguar Ati. Dhe vetë Ati që më dërgoi ka dëshmuar për mua. Ju nuk e keni dëgjuar kur zërin e ti, dhe nuk e keni parë kur fytyrën e ti. Fjala e ti nuk qëndron në ju, sepse nuk i besoni ati që a i dërgoj. Ju shqyrtoni shkrimet e shenjta, sepse mendoni se në to gjeni jetën e amshuar, dhe pikërisht ato dëshmojnë për mua. Por me gjitha të, nuk doni të vinit e unë që të keni jetë. Unë nuk marë lavdi nga njerëzit. Ju njohë dhe e di se nuk keni në ju dashurinë e Perëndis. Unë kam ardhur në emër të Atit tim, dhe nuk më pranoni. Nëse dikush tjetër do të vinte në emër të vetes, atë do ta pranonit. Si mund të besoni ju që i thurni lavdi njëri tjetrit dhe nuk kërkoni lavdin prej të vetmit Perëndi? Mos mendoni se do t'ju padis unë tek Ati. Mojsiu, tek i cili keni varur shpresën, ai do t'ju padis. Sepse po t'i besonit Mojsiut, do t'më besonit edhe mua, sepse ai ka shkruar për mua. Por nëse nuk u besoni atyre që ai shkroi, si do t'u besoni fjalëve të mia? Pak më vonë, Jezui shkoi në bregun tjetër të liqenit të Galiles, së Tiberiadës.
Një tur me madhe i shkon të pas, sepse shiknin mrekullit që bënde për të sëmurët. Atëherë Jezu i ungjit në mal dhe atje u ul me dishepujt. U afroi Pashka, festa e judenjve. Kur hodhi syt dhe pasi një turmë e madhe po shkonte drejt tij, Jezui i tha Filipit, ku mund të blejmë bukë që të hanë gjithë këta njerëz? Këtë e tha për të vënë në provë Filipit, pasi ai vetë e dinte se çfarë do të bënte. Filipi ju përgjigj, as 200 denar bukë nuk do të mjaftonin që të hajë secili nga një copës. Njeri prej dishepujve, Andrea, vëllai i Simon Pietrit, tha, këtu është një djalosh që ka 5 bukë elbi dhe 2 peshq. Po çfarë janë këto për kaq njerëz? Jezui i tha, u thoni njerëzve të ulen. Në atë vend kishte shumë barë. Atëherë ata ulën. Numri i tyre arrinte rreth 5000 burra. Pastaj Jezu i mori bukën dhe si falenderoi Perëndin, u andau atyre që ishin ujë. Ndau edhe pesh. Aqë sa deshën. Kur u ngopën, Jezui u tha dishepujve, mblidhini copat që kanë tepruar, që të mos shkoj asgjë dëm. Kështu i mblodhën të gjitha dhe mbushën 12 shporta me copat që u kishin tepruar atyre që kishin grën prej 5 bukëve të elbit. Njerëzit kur panë mrekullinë që bëri, thanë, ky është me të vërtet profeti që duhet të vijë në botë. Jezui, duke e ditur se kishin ndërmend të vinin ta merrnin me forcë për ta bërë mbret, u largua sërish për në mal, filli vetëm. Në muzgë dishepujt zbritën në liqen, hipën në varkë dhe përshkonin drejt bregu tjetër të liqenit, për në Kafarnaum. Tashmë ishte errët, por Jezui nuk kishte mbritur ende tek ata. Liqeni po trazohej nga era e fortë që frynte. Pasi kishin lundruar rreth 3-4 milje, pani Jezuin që po ecte mbi liqen, duke ju afruar varkës dhe u friksuar.
and they were terrified. Ai ufa. Jam un. Don't be afraid. Mos keni frik. Ata deshën ta merrnin në varg. Por me një herë varka arriti në bregun ku po shkonin. Të nesërmen, turma që kishte qëndruar në bregun tjetër të liqenit, pasi atje nuk kishte veç se një vark. Ata e dinin se Jezui nuk kishte hipur në vark bashkë me dishepujt, por se dishepujt ishin nisur vetëm. Varkat të tjera erdhën nga Tiberiada afër atij vendi ku kishin ngrënë bukën, pasi Zoti kishte thënë lutjen e falënderimit. Njerëzit kur banë se Jezui dhe dishepujt nuk ishin atje, hipën edhe ata nëpër varka dhe shkuan në Kafarnaum për ta kërkuar. Kur e gjetën në bregun tjetër të liqenit, i tharë, Mësues, kur erdhe këtu? Jezui u përgjigjë, me të vërtet po ju them, se ju nuk më kërkoni pse pat mrekulli, por sepse hëngret prej bukve dhe ungopët. Mos punoni për ushqimin që prishet, po për ushqimin që mbetet për jetën e amshuar, të cilin do t'ju ajap biri i njeriut, sepse ati ia dha të drejtën Perëndia. Ati. Atëherë ata i thanë, çfarë duhet të bëjmë që të kryejmë veprat e Perëndis? Jezui u përgjigj, kjo është vepra e Perëndis, të besoni në atë që ai dërgoi. Ata i thanë, çfarë mrekullie mund të bësh që ta shohim dhe të të besojmë? Çfarë vepre mund të bësh? Etri tan hëngrën manën në shkëtitir, ashtu siç thon shkrimet e shenjta. U dha për të ngrënë bukë prej qiellit. Jezui u tha, me të vërtet po ju them, nuk ju a dha Mojsiu bukën prej qiellit, por Ati im ju jep bukën e vërtet prej qiellit. Sepse buka e Perëndis është ai që zbret prej qiellit dhe i jep jetë botës. Atëherë ata i tha, Zot, na jep për herë këtë bukë. Jezui u tha, unë jam buka e jetës. Kush vjen tek unë nuk do të ketë më uri, dhe kush beson në mua nuk do të ketë më kurrë rrethje. Por ju thash se më keni parë dhe me gjitha të nuk besoni. Të gjitha ta që më jep Ati do të vinë të kun, dhe atë që vjen të kun unë nuk do të hedhë kur jashtë, sepse nuk kam zbritur prej qiellit për të bërë vullnetin tim, por vullnetin e Ati që më dërgoj. Vullneti i Ati që më dërgoj është të mos humbas asnjë nga ata që më dha, por t'i ngjall në ditën e fundit. Vullneti i Atit tim është që të gjithë ata që shikojnë birin dhe besojnë në të, të keni jetë të amshuar, dhe unë do t'i ngjall në ditën e fundit. Atëherë judejnë të filluan të murmurisnin kundër Jezuit, sepse kishte thënë, unë jam buka që zbriti prej qiellit. Ata thoshin, a nuk është ky Jezui, i biri Jozefit? Nënën dhe babanet cilë ti njohin. Si na thënë ka tani, unë kam zbritur prej qiellit. Jezui u përgjigj, mos murmurisni me njëri tjetrin. Askush nuk mund të vijë tek unë nëse nuk e tërheq Atin që më dërgoi dhe unë ta ngjall në ditën e fundit. Profetët kanë shkruar, të gjithë do të mësojnë prej Perëndis. Kushdo që dëgjon Atin dhe mëson prej tij, vjen tek unë. Kjo nuk do të thotë se ndo kush e ka parë Atin.
Vetëm ai që është pranë Perëndisë ka parë Atin. Me të vërtet po ju them, ai që beson ka jetën e amshuar. Unë jam buka e jetës. Etri tuaj hëngrën manën në shkretëtir dhe vdiqen. Por kjo është buka që zbret prej qiellit. Kush ha prej saj nuk vdes kurrë. Unë jam buka e gjallë që zbret prej qiellit. Kush ha nga kjo bukë do të jetojë në amshim. Buka që do t'i jap unë është mishi im, që e jap për jetën e botës. Atëherë ju denjt filluan të grinden me njëri tjetrin e thoshin: si mundet ky të na jap mishin e vet për të ngrënë? Jezui u tha: me të vërtet po ju them, nëse nuk hani mishin e birit të njeriut dhe nuk pini gjakun e tij, ju nuk keni jetë. Kush ha mishin tim dhe pi gjakun tim, ka jetë amshuar dhe unë do ta ngjall në ditën e fundit. Sepse mishi im është ushqimi vërtet, dhe gjaku im pije e vërtet. Kush ha mishin tim dhe pi gjakun tim, mbetet në mua dhe unë në të. Ashtu si Ati i gjallë më dërgoi e unë jetoj në përmjet ti, kështu edhe kush më ha mua do të jetoj në përmjet meje. Kjo është buka që zbriti prej qiellit, jo si mana që hëngrën etri tuaj dhe vdiqen. It is not like the bread that your ancestors ate but then later died. Kush ha këtë buk, do të jetoj në amshim. Jezui i tha këto në sinagogë, kur mësonte njerëzit në Kafarnaum. Shumë nga dishepujt e tij kur dëgjuan këto, thanë: fjala e tij është shumë e ashpër, kush mund ta dëgjojë? Jezui, duke e ditur se dishepujt po murmurisnin për këto, u tha: kjo ju skandalizon? Po kur ta shikoni birin e njeriu të ngjitet atje ku ishte më parë. Shpirti i shenjtë jep jetë, e sa gjërat njerëzore nuk sjellin asnjë dobi. Fjalët që ju thash janë shpirt dhe jetë, por ka disa nga ju që nuk besojnë. Në të vërtetë Jezui e dinte që në fillim cilët ishin ata që nuk besonin dhe kush ishte ai që do ta tradhtonte. Dhe u tha: prandaj ju thash se askush nuk mund të vijë tek unë nëse nuk i është dhënë prej Atit. Atëherë shumë nga dishepujt e tij u tërhoqën dhe nuk u shoqëruan më me të. Atëherë Jezui u tha të 12-ve: mos doni të ikni edhe ju? Simon Pietri ju përgjigj: Zot, te kush të shkojmë? Ti ke fjalët e jetës amshuar. Ne kemi besuar dhe dim se ti je i shenjti Perëndisë. Jezui u tha: a nuk ju zgjodha unë ju të 12-ët? Dhe megjithatë njëri prej jush është djallë. Këtë e tha për Judën e Simon Iskariotit, sepse ky do ta tradhtonte ndonse ishte një nga të 12-ët. Pastaj Jezui vazhdoi të përshkonte Galilenë. Ai nuk donte të kalonte nëpër Jude, pasi judenjt kërkonin ta vrisnin. Po afronte festa e Kasollëve, një nga festat e judenjve, dhe vëllezrit e vet i thanë: largohu prej këtej dhe shkon Jude, që edhe dishepujt e tu të shohin veprat që bën. Kush kërkon të jetë i njohur nuk i fsheh ato që bën. Nëse ti bën vepra të tilla, shfaqja vetëm botës. Në të vërtetë as vëllezrit e tij nuk besonin në të. Atëherë Jezui u tha: koha ime nuk ka ardhur ende, ndërsa për ju çdo kohë është e përshtatshme. Bota nuk mund t'ju urrejë ju, ndërsa mua më urren, sepse unë dëshmoj se veprat e saj janë të liga. Ju shkoni në fest. Unë nuk do të vinë në këtë fest, sepse koha ime nuk ka ardhur ende. U tha këto dhe qëndroi në Galile. Pasi vëllezrit e tij shkuan në fest, shkoi edhe Jezui, jo haptës, por fshehur asnjë.
Ju denjë të kërkonin në fest dhe pyesnin: ku është ai? Në përturm përshpëritej shumë për të. Disa thoshin: është i mirë. Të tjerë thoshin: jo, ai po mashtron turmën. Por asnjë nuk fliste hapur për të, sepse kishin frikë nga judenjtë. Nga mesi i festës, Jezui shkoi në tempull dhe filloi të mësonte njerëzit. Judenjtë hapiteshin dhe thoshin: nga i njeh ky shkrimet e shenjta pa ja mësuar njëri? Jezui u përgjigj: mësimi im nuk është i imi, por i atij që më dërgoi. Kush dëshiron të bëj vullnetin e tij do ta kuptojë nëse mësimi im është prej Perëndisë apo nëse unë flas nga vetja ime. Kush flet nga vetja kërkon lavdi për vete, ndërsa kush kërkon lavdin e atij që e dërgoi, thotë të vërtetën dhe në të nuk ka gënjeshtër. A nuk ju a dha Mojsiu ligjin? Megjithatë asnjë prej jush nuk e zbaton. Përse kërkoni të më prisni? Turma ju përgjigj: ty të ka pushtuar djalli, kush kërkon të të vras? Jezui u tha: një mrekulli bëra dhe u habitë të gjithë. Mojsiu ju dha rrethprerjen, e cila në fakt nuk është dhënë nga Mojsiu, por nga Etrit. E megjithatë, ju e rrethpritni njeriun të shtunën. Nëse një njeri rrethpritet të shtunën, që të mos shkelet ligji i Mojsiut, përse zemroheni me mua sepse shërova tërësisht një njeri të shtunën? Mos gjykoni nga pamja e jashtme, por gjykoni me drejtësi. Disa nga Jeruzalemi thoshin: a nuk është ky ai që e kërkojnë për ta vrarë? Ja, ai po flet lirisht dhe nuk i thon gjë. A mos kanë pranuar me të vërtet krerët se ky është Krishti? Por ne e dim nga është ky, ndërsa kur të vijë Krishti, askush nuk do ta di nga është. Atëherë Jezui, ndërsa mësonte njerëzit në tempull, thirri: po, mua më njihni dhe e dini nga jam. Me gjitha të, unë nuk kam ardhur nga vetja ime, por ai që më dërgoj është i vërtet dhe atë ju nuk e njihni. Por unë e njoh atë, sepse vi prej ti dhe ai më dërgoj. Atëherë kërkonin të kapni. Askush nuk vuri dorë mbi të, pasi nuk i kishte ardhur ende kohë. Shumë nga turma besuan Jezuin dhe thoshin: a thua ku të vi Krishti? Do të bëj më shumë mrekulli se ky? Farisejt dëgjuan se turma përshpëriste këto gjëra për Jezuin, prandaj së bashku me kryepriftrinjt dërguan roja për ta kapur. Atëherë Jezui u tha atyre: edhe për pak kohë jam me ju, e pastaj do të shkoj tek ai që më dërgoi. Do të më kërkoni dhe nuk do të më gjeni, sepse ju nuk mund të vini atje ku jam unë. Judenjtë pyesnin njëri tjetrin: ku ka ndërmend të shkoj ky që ne nuk mund ta gjejmë? Mos ka ndërmend të shkoj te judenjtë e shpërndar mes grekëve dhe të mësoj grekët? Çdo të thon fjalët, do të më kërkoni dhe nuk do të më gjeni, sepse ju nuk mund të vini atje ku jam unë. And that we cannot go where he will be. What does he mean? Ditën e fundit dhe më të madhen e festës, Jezui u ngrit në këmbë dhe thirri: nëse dikush ka etje, le të vijë tek unë dhe të pijë. Kush beson në mua, lumej ujit i gjallë do të rrjedhin nga brenda tij. Kështu thot shkrimi i shenjtë. Këtë e tha për shpirtin e shenjtë që do të merrnin ata që do të besonin në të. Shpirti i shenjtë nuk ishte edhe ende, sepse Jezui ende nuk ishte ngritur në lafti. Kur dëgjuan këto fjalë, disa njerëz nga turma thanë: ky është me të vërtet profeti. Të tjerë thoshin: ky është Krishti. Tërsa të tjerë: vallë, nga Galileja vjen Krishti,
A nuk thot shkrimi i shenjtë, Krishti vjen nga fara e Davidit dhe nga Betlehemi, fshati nga ishte Davidi. Kështu pati përçarje në turm për shkak të Jezuit. Disa prej tyre donin ta kapnin, por askush nuk vuri dorë mbi të. Rojat u kthyen te kryepriftërinjtë e farisejt, që i pyetën: "Pse nuk e sollët?" Ata ju përgjigjen farisejve: "Kështu si ai nuk ka folur asnjëherë ndonjë njeri." Farisejt u thanë: "Mos u mashtruat edhe ju? A ka besuar në të ndonjë prej krerëve apo prej farisejve? Por kjo turm që nuk e njeh ligjin e Mojsiut është e mallkuar." Nikodemi, njëri prej farisejve që kishte shkuar më parë te Jezui, tha: "A e gjykon ligji ynë ndonjë njeri pa e dëgjuar më parë dhe pa marrë vesh se çfarë ka bërë?" Ata ju përgjigjen: "Mos jeli ti nga Galileja?" Kërko dhe shiko se asnjë profet nuk vjen nga Galileja. Dhe secili shkoi në shtëpinë e vet, ndërsa Jezui shkoi në malin e ullinjve. Në të gdhira ju kthye përsëri në tempull dhe gjithë populli shkonte pran tij. Ai u ul dhe mësonte njerëzit. Atëherë skribët dhe farisejt i quan një grua që e kishin kapur duke bërë tradhti bashkëtorë, dhe pasi e vunë në mes, i tha: "Mësues, kjo grua u kap duke bërë tradhti bashkëtorë. Në ligj Mojsiu na ka urdhëruar që t'i vrasim me gur gra të tilla." "Po ti ç'thua?" Këtë e thanë për ta zënë në kurth, që të kishin për çfarë ta padisnin. Por Jezui u ul dhe filloi të shkruante me gisht në tokë. Meqense ata po vazhdonin ta pyesnin, ai u ngrit e tha: "Kush është pa mëkat ndër ju le të hedhë i pari gurin mbi të?" Pastaj u ul përsëri dhe shkruante në tokë. Kur e dëgjuan këtë, ata u larguan njëri pas tjetrit duke filluar nga më të moshuarit. Mbeti vetëm Jezui me gruan që qëndronte në mes. Jezui u ngrit dhe i tha: "Grua, ku janë paditësit e tu?" "Askush nuk të dënoi." Ajo u përgjigj: "Askush, Zotëri." Jezui i tha: "Atëherë as unë nuk po të dënoi." "Shko dhe mos më kato më që tani e tutje." Atëherë Jezu i foli përsëri me ta dhe u tha: "Unë jam drita e botës. Kush vjen pas meje nuk do të ecë kurrë në errësirë, por do të ketë dritën e jetës." Farisejt i thanë: "Ti po dëshmon për veten, dëshmia jote nuk është e vërtet." Jezui u përgjigj: "Edhe nëse unë dëshmoj për veten time, dëshmia ime është e vërtet, sepse unë e di nga kam ardhur dhe ku po shkoj, ndërsa ju nuk e dini as nga vi dhe as ku po shkoj. Ju gjykoni si njerëz, ndërsa unë nuk gjykoj as kënd. Po edhe kur unë gjykoj, gjykimi im është i drejtë,
sepse nuk jam vetëm, por jemi unë dhe Ati që më dërgoi. Në ligjin e Mojsiut shkruhet se dëshmia e dy njerëzve është e vërtetë. Unë dëshmoj për veten time, dhe Ati që më dërgoi dëshmon për mua. Ata i thanë, ku është Ati? Jezui u përgjigj, ju nuk më njihni as mua as Atin tim. Po të më njihnit mua, do të njihnit edhe Atin tim. A i tha këto fjalë te vendi i Thesarit, tek sa mësonte njerëzit në tempull, dhe askush nuk e kapi, sepse nuk i kishte ardhur ende koha. Jezui u tha përsëri farisejnve, unë po shkoj, dhe ju do të më kërkoni, por do të vdisni në mëkatin tuaj. Ju nuk mund të vini atje ku po shkoj unë. Ju denjë të thoshin, mos do të vras veten kur thot ju nuk mund të vini atje ku po shkoj unë? A i u tha, ju jeni prej këtu poshtë, unë jam prej së larti, ju jeni nga kjo botë, unë nuk jam nga kjo botë. Prandaj ju thash se do të vdisni në mëkatet tuaja. Nëse nuk besoni se unë jam, do të vdisni në mëkatet tuaja. Ata i thanë, kush je ti? Jezui u përgjigj, që në fillim ju a kam thënë se kush jam. Kam shumë për të thënë dhe për të gjykuar lidhur me ju. Por ai që më dërgoi është i vërtetë. Dhe unë i them botës ato që dëgjova prej tij. Ata nuk e kuptuan se po u fliste për Atin. Atëherë Jezui u tha, kur ta keni lartësuar birin e njeriut, atëherë do ta kuptoni se unë jam, dhe se nuk bëj asgjë nga vetja, por flas si më mësoi Ati. Ai që më dërgoi është me mua, dhe nuk më ka lënë vetëm, sepse unë bëj gjithnjë çfarë i pëlqen Atij. Shumë njerëz besuan Jezuin kur e dëgjuan të fliste kështu. Jezui u tha judejve që besuan në të, nëse qëndroni në fjalën time, do të jeni me të vërtetë dishepujt e mi. Do të njihni të vërtetën, dhe e vërteta do t'ju bëjë të lirë. Ata ju përgjigjën, ne jemi pasardhës të Abrahamit dhe nuk kemi qenë kurrë sklevër të askujt. Si mund të thuash, do të bëheni të lirë? Jezui u përgjigj, me të vërtetë po ju them se kushdo që mëkaton është sklavi i mëkatit. Sklavi nuk rri përgjithmonë në shtëpi, ndërsa biri rri gjithmonë. Nëse biri do t'ju bëjë të lirë, do të jeni me të vërtetë të lirë. E di se jeni pasardhës të Abrahamit, por kërkoni të më vrisni, sepse fjala ime nuk gjen vend në ju. Unë them ato që kam parë pranë Atit tim, përsa ju bëni ato që keni dëgjuar nga Ati juaj. Ata i thanë, Ati ynë është Abrahami. Jezui u tha, po të ishit bitë Abrahami do të bënit veprat e ti. Tani kërkoni të më vrisni mua, njeriun që ju kam thënë të vërtetën që dëgjova nga Perëndia. Abrahami nuk e bëri këtë, ju bëni veprat e Atit tuaj. Atëherë ju dejnë i thanë, ne nuk kemi lindur nga kurvëria, ne kemi një Atë të vetëm, Perëndin. Jezui u tha, po të ishte Perëndia Ati juaj, do të më donit edhe mua, sepse unë dola nga Perëndia dhe kam ardhur prej ti. Nuk kam ardhur nga vetja ime, por ai më dërgoi. Përse nuk i kuptoni këto që ju them? Sepse nuk mund të dëgjoni fjalën time. Ati juaj është djalli, dhe ju doni të bëni vullnetin e Atit tuaj. Ai ishte njëri vrasës që nga fillimi dhe nuk qëndroi tek e vërteta, sepse në të nuk ka të vërtet. Kur thot gënjeshtra, flet nga vetja e ti, sepse është gënjeshtar dhe Ati i gënjeshtrës. Nësa mua që them të vërtetën, nuk më besoni. Kush nga ju mund të vërtetoj se kam mëkatuar? Nëse them të vërtetën, përse nuk më besoni? Ai që është prej Perëndis, dëgjon fjalët e Perëndis. Ju prandaj nuk dëgjoni, sepse nuk jeni prej Perëndis. Ju dejnë thanë Jezuit, a nuk e keni mirë kur themi se je Samaritan dhe ke djallin? Jezui u përgjigj, unë nuk kam djallin, por nderoj Atin tim, përsa ju më poshtroni. Unë nuk kërkoj lavdin time, ka se kush e kërkon dhe se kush gjykon. Me të vërtet po ju them se kush do të zbatoj fjalet e mia nuk do ta shoh vdekjen kur. Atëherë ju dejnë t'i thanë, tani e dim se ke djallin. Abrahami vdiq, po ashtu edhe profetët, ndërsa ti thua, kush do të zbatoj fjalet e mia nuk do ta shijoj vdekjen kur. A mos je ti më i madh se Ati ynë Abrahami që ka vdekur? Edhe profetët kanë vdekur.
Për kë e mban veten? Jezui u përgjigj. Nëse unë përlëvdoj veten time, lavdia ime nuk është asgjë. Ati im, për të cilin ju thoni se është perëndia juaj, është ai që më përlëvdon. Ju nuk e keni njohur, ndërsa unë e njoh. Po të them se nuk e njoh, do të jem gënjeshtar si ju. Por unë e njoh dhe zbatoj fjalën e tij. Ati juaj, Abrahami, unë gëzullua që do të shikon të ditën time. E pa dhe u gëzua. Atëherë ju denjë i tha: nuk e as 50 vjeç. Dhe pas ke par Abrahami. Jezui ju tha: me të vërtet po ju them se para se të kishte lindur Abrahami, unë jam. Ata morën ngurë për t'i gjuajtur. Por Jezui u fshe dhe doli nga tempulli. Ndërsa po ecte, Jezui pa njëri që kishte lindur i verbër. Dishepujt e pyetën: Mësues, kush ka mëkatuar që ai ka lindur i verbër, ai vet apo prindrit e tij? Jezui u përgjigj: nuk kanë mëkatuar as ai as prindrit e tij. Por ka lindur i verbër që në të shfaqen veprat e Perëndisë. Sa është ditë duhet të bëjmë veprat e atij që më dërgoi. Po vjen nata kur askush nuk mund të veprojë. Për sa kohë të jem në botë, jam drita e botës. Si tha këto, Jezui përshtyu në tokë, bëri baltë me përshtyme dhe ja leu sytë me baltë të verbrit. Pastaj i tha: shko dhe lahu te pishina e Siloamit, që do të thot i dërguari. A i shkoj, u la dhe kur u këthyë, shikonte. Atëherë fqinjët dhe ata që më përpara e kishin parë duke lypur, thoshin: a nuk është ky ai që rrinte ulur dhe lypte? Disa thoshin: a i është. Ndërsa të tjerë: jo, nuk është ai, por i ngjan. Ndërsa i vetë thoshte: unë jam. Atëherë ata e pyetën: si t'u hapën syt? A i u përgjigj: njëriu që quhet Jezu bëri baltë, mi leu syt dhe më tha: shko te pishina Siloamit dhe lau,
Unë shkova, u lava dhe pash. Ata e pyetëm: ku është ai njeri? Ai u përgjigj: nuk e di. Atëherë atë që kishte qenë dikur i verbër e quan të farisejt. Atë ditë që Jezu i bëri baltën dhe hapi sytë të verbrit, ishte e shtunë. Farisejt e pyetën përsëri se si e fitoi dritën e syve. Ai u tha: më vuri baltë mbi sy, u lava dhe tani shoh. Disa nga farisejt thoshin: ky njeri nuk është nga Perëndia, sepse nuk e respekton të shtunën. Disa të tjerë thoshin: si mund të bëjmë mrekulli të tilla një njeri mëkatar? Dhe u përçan mes tyre. Ata e pyetën përsëri të verbrin: ti çfarë thua për atë që ti hapi syt? Ai u tha: është profet. Por derisa thirrën prindrit e tij, judenjt nuk donin të besonin se ai kishte qenë i verbër dhe tani shihte. Pastaj i pyetën prindrit e tij: a është ky biri juaj për të cilin ju thoni se ka lindur i verbër? E si shih ka tani? Prindrit e tij u përgjigjën: e dim se ky është biri ynë dhe se ka lindur i verbër. Por nuk e dim se si sheh tani. A se kush ja hapi syt, pyetini vet. Ai e ka moshën për të folur për veten e tij. Prindrit e tij i than këto sepse kishin frikë nga judejt, të cilët kishin vendosur të përjashtonin nga sinagoga këdo që do të rrëfente se Jezui është Krishti. Prandaj edhe prindrit e tij i than: ai ka moshën, pyetini vet. Atëherë thirrën përsëri njeriu që kishte qenë i verbër dhe i than: jepi lavdi Perëndis. Ne dim se ai njeri është mëkatar. Ai u përgjigj: në është mëkatar apo jo, nuk e di. Një gjë di, që isha i verbër dhe tani shoh. Ata e pyetën: çfarë të bëri? Si ti hapi sytë? Ai u përgjigj: ju a thash një herë dhe nuk më dëgjuat. Pse doni ta dëgjoni përsëri? Mos doni të bëni edhe ju dishepujt e tij? Ata e fyen dhe i thanë: ti je dishepulli i tij, ndërsa ne jemi dishepujt të Mojsiut. Ne e dim se Perëndia i ka folur Mojsiut, ndërsa për atë nuk e dim as nga është. Ai u përgjigj: është për tu habitur. Ju nuk e dini nga është, e megjithatë ai mi hapi syt. E dim se Perëndia nuk i dëgjon mëkatarët, por dëgjon atë që respektojnë dhe që bën vullnetin e tij. Nuk është dëgjuar kurrë që dikush të ketë hapur sytë dikujt që ka lindur i verbër. Nëse ai nuk do të ishte nga Perëndia, nuk do të mund të bënte asgjë. Ata i than: ti ke lindur i tëri në mëkate dhe do që të na mësosh ne? Dhe nxorën jashtë. Kur Jezu i mori vesh se e kishin nxjerrë jashtë, e gjeti dhe i tha: a beson ti në birin e njeriut? Ai u përgjigj: kush është Zotri që të besoj në të? Jezu i tha: ti e ke parë, është ai që po flet me ty. Besoj, o Zot, i tha ai dhe ra në gjunjë para ti. Pastaj Jezu i tha: unë kam ardhur për të bërë gjyq në këtë botë, që të shohin ata që nuk shohin, dhe të verbohen ata që shohin. Disa nga farisejin që ishin me të, kur dëgjuan këto fjalë, i than: a mos jemi dhe ne të verbër? Jezu i u tha: po të ishit të verbër, nuk do të kishit mëkat. Por tani thoni se shihni, prandaj mëkati juaj mbetet. Me të vërtet po ju them, kush nuk hyn nga dera në vathën e deleve, por hyn nga një anë tjetër duke u kacavjer, është vjedhës dhe kusar. Kush hyn nga dera, ai është bariu i deleve. Lojtari i hap aty derën, dhe delet ja dëgjojnë zërin. Ai i thret delet e tij me emër dhe u prin për jashta. Pasi i kanë nxjerr delet e veta, ecën para tyre dhe ato i shkojnë pas, sepse ja njohin zërin.
një të huaj nuk i shkojnë pas, por largohen prej ti, sepse të huajve nuk ja njohin zërin. Jezu i u tregoi këtë shëmbulltyr, por ata nuk e kuptuan për çfarë u foli. Jezu i u tha përsëri: me të vërtet po ju them, unë jam dera e deleve. Të gjithë sa erdhen para meje janë vjedhës dhe kusar, por delet nuk i dëgjuan. Unë jam dera. Kush hyn nëpërmjet meje do të shpëtoj. Do të hyje, do të dalë dhe do të gjej kullot. Vjedhësi vjen vetëm për të vjedhur, për të vrarë e për të shkatëruar. Unë erdha që të kenë jetë dhe të kenë të plot. Unë jam bariu i mirë. Bariu i mirë jep jetën për delet. Dërsa rrogtari që nuk është bari dhe nuk i ka delet të tijat, kur shikon ujku duke ardhur i lët delet dhe ikën. Ujku i rrëmben ato dhe i shpërndan, sepse rrogtari është rrogtar dhe nuk shqetësohet për delet. Unë jam bariu i mirë. Unë i njoh delet e mia dhe ato më njohin mua. Ashtu si Ati më njeh mua, edhe unë e njoh Atin dhe jap jetën për delet. Kam edhe delet të tjera që nuk janë prej kësaj vathe. Duhet t'i mbledh edhe ato. Do t'a dëgjojnë zërin time, do të bëhen një tuf dhe një bari. Prandaj më do Ati, sepse unë e jap jetën time që ta marrë për sëri. Askush nuk mund të më marrë, por unë e jap vetë. Kam pushtet ta jap dhe kam pushtet ta marrë për sëri. Këtë urdhërim mora nga Ati im. Këto fjalë shkaktuan përsëri përçarje mes judejve. Shumë prej tyre thoshin: ka djallin mlesht i marrë, përse e dëgjoni? Ndërsa të tjerë thoshin: këto fjalë nuk dalin nga një që ka djallin. A mundet djalli të hapë sytë të verbërve? Në Jerusalem po kremtoi festa e kushtimit. Ishte dimër. Jezu i po este në tempull në portikun e Solomonit. Atëherë judejnë të rëthuan dhe i thanë: deri kur do të na e mbash mendjen pezull? Nëse jeti Krishti, na e thuaj hapur. Jezu i u përgjigj: unë ju a thash, por ju nuk besoni. Veprat që unë bëjnë e emër të Atit tim dëshmojnë për mua. Por ju nuk besoni sepse nuk jeni nga delet e mia. Delet e mia e dëgjojnë zërin tim. Unë i njoh, dhe ato më ndjekin pas. Unë u jap atyre jetën e amshuar. Ato nuk do të humbasin kurrë, dhe askush nuk do t'i rrëmbej nga dora ime. Ati im që mi ka dhënë është më i madh se të gjithë, dhe askush nuk mund të rrëmbej gjë nga dora e tij. Unë dhe Ati jemi një. Judenjt morën përsëri gurë për ta vrarë. Jezui ju përgjit: shumë vepra të mira nga Ati kam bërë para jush. Për cilën nga ato doni të më vrisni me gurë? Judenjt ju përgjigjë: nuk duam të të vrasim me gurë për ndonjë vepër të mirë, por për fyerje ndaj Perëndis, sepse ti, duke qenë njeri, e bën veten perëndi. Jezu i u përgjigj: a nuk është shkruar në ligjin tuaj, unë thash, jeni perëndi? Perëndia i quajti perëndia ata të cilëve ju drejtua fjala e tij. Dhe shkrimi i shenjt nuk mund të hidhet poshtë. Atëherë si mund t'i thoni ju ati që Ati e shenjtëroi dhe e dërgoi në botë fyen Perëndin? Vetëm sepse kam thënë jam biri i Perëndis? Nëse nuk bëj veprat e Atit tim, mos më besoni. Por nëse i bëj, edhe nëse nuk më besoni mua, besojuni veprave të mia. Që të shihni dhe të kuptoni se Ati është në mua dhe unë në Atin.
Për sëri doni të kapi, por a i u iku nga duar. Jezu i shkoj sërish në bregun tjetër të Jordanit, në vëndin kumpar pak zonë të gjoni dhe qëndroj atje. Shumë njerëz shkuan tek ai dhe thoshin: Gjoni nuk bëri asnjë mrekulli, por gjithçka që tha për të është e vërtetë. Dhe atje shumë njerëz besuan në të. Në atë kohë dergje i smur Lazari nga Betania, fshati i Maris dhe i motrës së saj, Martës. Maria, motra e Lazarit smur, ishte ajo që leu Zotin me mirë dhe ja fshiu këmbët me flokët e saj. Atëherë motrat i quan fjalë Jezuit. Zot, miku ju ti dashur është sëmur. Kur e dëgjoi këtë, Jezu i tha: Kjo sëmundje nuk është për vdekje, por për lavdinë e Perëndis, dhe që të përlëvdohet nëpërmjet saj biri i Perëndis. Jezu i donte shumë Martën, motrën e saj Marinë dhe Lazarin. Kur dëgjoi se Lazari ishte sëmur, qëndroi edhe 2 ditë atje ku ishte dhe pastaj u tha dishepujve: Le të kthehemi përsëri në Jude. Dishepujt i thanë: Mësues, pak më parë judejnë të kërkonin të të vrisin me gur. Dhe ti do që të shkosh përsëri atje? Jezu i u përgjigj: A nuk ka dita 12 orë? Nëse dikush ecën ditën nuk pengohet, sepse shet dritën e kësaj bote. Por nëse dikush ecën natën, pengohet, sepse në të nuk ka dritë. Pasi u tha këto, shtoi: Lazari miku ynë ka fjetur, por po shkoj të zgjoj. Dishepujt i thanë: Zot, nëse ka fjetur do të shpëtoj. Por Jezu u kishte folur për vdekjen e Lazarit, ndërsa ata pandehen se ai u kishte folur për gjumin e zakonshëm. Atëherë Jezu u tha hapur: Lazari ka vdekur. Gëzohem që nuk ndodhesh atje në mënyrë që ju të besoni. Le të shkojmë tek ai. Atëherë Thomai, i quajtur Binjak, u tha dishepujve të tjerë: Të shkojmë edhe ne të vdesim me të. Kur erdhi Jezu, Lazari kishte 4 ditë që ishte në varr. Betania ndodhej në rreth 3 kilometra larg Jerusalemit. Dhe shumë judenj kishin shkuar te Marta dhe Maria që t'i ngushëllonin për vdekjen e vllajit. Kur dëgjoi se po vinte Jezu, Marta shkoi për ta takuar, ndërsa Maria qëndroi në shtëpi. Atëherë Marta i tha Jezuit: Zot, po të kishe qenë këtu, i vëlla nuk do të kishte vdekur. Por e di se edhe tani Perëndia do të jap gjithçka që do t'i kërkosh. Jezui i tha: Yt vëlla do të ngjallet. Marta i tha: E di se do të ngjallet, në ngjallje në ditën e fundit. Jezui i tha: Un jam ngjallja dhe jeta. Kush beson në mua do të jetojë, edhe nëse vdes. Kushdo që jeton dhe beson në mua, nuk do të vdes kurrë. A e beson këtë? Ajo i tha: Po, Zot, unë besoj se ti je Krishti, biri Perëndis që vjen në botë. Pasi tha këto, ajo shkoi, thiri mënjan Marin, motrën e saj, dhe i tha: Mësuesi është këtu dhe të kërkon. Maria sapo e dëgjoi, u ngrit me nxitim dhe shkoi tek ai. Sepse Jezu i nuk kishte arritur ende në fshat, por po rrinte atje ku e kishte takuar Marta. Judenjt që ishin me Marinë në shtëpi për ta ngushëlluar, kur panë se ajo u ngrit me nxitim dhe doli, i shkuan pas duke menduar se po shkonte te varri për të qarë atje. Maria shkoi atje ku ishte Jezu dhe kur e pa, i ra ndër këmbë e i tha:
Zot. Po të kishe qënë këtu, imla nuk do të kishte vdekur. Jezui, kur e pasë ajo dhe ju denjë që kishin ardhur me të poqanin, u prek në shpirt, u turbulua dhe tha. His heart was touched and he was deeply moved. Ku e keni vënë? Ata i thanë. Zot, eja dhe shi. Jezui u përlot. Atëherë judejnë thanë. Shi sa e donte. Por disa nga ata thoshin. Ky që hapi sytë të verbrit. A nuk mund të bënte që edhe Lazari të mos ftiste? Jezui u prek përsëri në shpirt dhe shkoi te varri, që ishte një shpellë me një gur në hyrje. Jezui tha, hiqeni gurin. Marta, motra e të vdekurit, i tha, Zot, a i qelbe tashmë se ka 4 ditë në varë? Jezui i tha, a nuk të thash se po të besosh do të shohësh lavdinë e Perëndis? Atëhera ta ngritën gurin. Ndërsa Jezui ngriti syt lartë dhe tha, të falenderoj o atë që më dëgjove. Unë e dija se ti gjithmonë më dëgjon, por e thash për turmën përreth që të besojnë se ti më dërgove. Pasi tha këto, thirri me zë të lartë. Lazar! Dil jashtë! I vdekur i doli me këmbë duar të lidhura me ripa pëlhure, ndërsa fytyrën e kishte të mbështjellë me rizë. Jezui u tha, zgjidheni e lereni të shkojë. Shumë nga judejnë që kishin ardhur te Maria, kur panë ato që bëri Jezui, besuan në të. Por disa prej tyre shkuan te farisejt dhe u treguan çfarë kishte bërë Jezui. Atëherë kryepriftërinj dhe farisejt mblodhën këshillin dhe thanë, çfarë të bëjmë? Ky njeri po bën kaq shumë mrekulli. Po ta lëmë të vazhdoj kështu, të gjithë do të besojnë në të, e atëherë do të vinë romakët dhe do të rënojnë tempullin dhe kombin tonë. Njeri prej tyre, Kajafa, që ishte kryeprift atë vit, u tha, ju nuk kuptoni asgjë. A nuk e kuptoni se për ju është më mirë të vdes një njeri për popullin, se sa të shkatërohet gjithë kombi? Këtë nuk e tha nga vetja, por me qënë se ishte kryeprifti atë viti, profetizoi se Jezui do të vdiste për kombin. Dhe jo vetëm për kombin, por edhe për të mbledhur e për të bërë një bitë e shpërndar të Perëndis. Që nga jo dita ta vendosën të avrasin. Prandaj Jezui nuk ecte më haptas mes judenjve, por shkoi në një vend pranë shkretëtirës, në një qytet të quajtur Efraim, dhe ndenjë atje me dishepujt. Po afroi Pashka e judenjve dhe shumë njerëz nga i gjithë vendi shkuan në Jeruzalem. Për para Pashkës,
për rritin e pastrimin. Ata e kërkonin Jezuin dhe kur ishin në tempull, pyesnin njëri tjetrin. Si mendoni, a do të vinë në fest? Kryepriftërinjt dhe farisejnjt kishin dhënë urdhër që po ta dinte ndokush se ku ndodhej Jezui, të lajmëronte që ta kapnin. Gjashtë ditë për para Pashkës, Jezui shkoi në Betani, ku jetonte Lazari, të cilin e kishte ngjallur prej të vdekurve. Atje i shtruan darkën. Marta u shërbente, ndërsa Lazari ishte një nga ata që rrinin në tryezë me Jezuin. Atëherë Maria mori rreth gjysmë litri mirë prej nardit kulluar, shumë të shtrenjtë, dhe ja leu me të këmbët Jezuit. Pastaj ja fshiu ato me flokët e saj. Shtëpia u mbush me aromën e mirës. Atëherë Judi Iskarioti, njëri prej dishepujve, ai që do ta tradhtonte, tha: "Përse të mos shite i kjo mirë për 300 denar dhe t'u jepeshin të varfërve?" Këtë e tha jo se shqetësoi për të varfrit, por sepse ishte vjedhës. Ai mbante qesen e parave dhe merrte prej saj çfarë hidhej në të. Por Jezui tha: "Lëre të qetë. Ajo e bëri këtë për ditën e varrimit tim. Të varfrit i keni gjithmonë me ju, ndërsa mua nuk më keni gjithmonë." Një turmë e madhe judenjsh morën vesh se Jezui ndodhej atje dhe shkuan jo vetëm për të, por edhe që të shikonin Lazarin, që Jezui e kishte ngjallur prej të vdekurve. Kryepriftërinjt vendosën të vrasin edhe Lazarin, sepse shumë nga judenjt largoheshin prej tyre për shkakun e tij dhe besonin në Jezui. Të nesërmen, turma e madhe që kishte ardhur në fest, kur të gjoj se Jezui po vinte në Jerusalem, mori tek palmash dhe i doli para duke thirrur: "Hosana! E ku është gjopë a i që vjene e mërën sotit?" Jezui gjeti një kryq dhe hipi në të, si që është shkruar në shkrimin e shejtë: "Mos ki frikë, o bie Sionit. Ja, mbreti ytë po vjen hipur mbi një kryq." Në fillim, dishepujt nuk i kuptonin këto. Po kur Jezui u ngrit në lavdi, u kujtuan se këto gjëra i kishin bërë për të, ashtu siç thoshte shkrimi i shenjt. Turma që kishte qenë me Jezuin, kur ai kishte thirrur Lazarin të dilte nga varri dhe e kishte ngjallur prej të vdekurve, dëshmonte për të. Prandaj turma i kishte dalë para, sepse kishin dëgjuar se kishte bërë këtë mrekulli. Atëherë farisejnët i thanë njëri tjetrit: "A e shihni se nuk keni ç'bëni? Ja, gjithë bota po shkon pas tij." Midis atyre që kishin shkuar në Jeruzalem për të adhuruar gjatë festës, ishin edhe disa grekë. Ata shkuan te Filipi që ishte nga Betsaida e Galilesë dhe ju lutën: "Zotëri, duam të takojmë Jezuin." Filipi shkoi dhe i tha Andreas. Pastaj Andrea dhe Filipi shkuan dhe i than Jezuit: "Jezui u përgjigj: Erdhi ora që të përlëvdohet biri i njeriut.
Me të vërtet po ju them se nëse kokra e grurit që ka rënë në tokë nuk vdes, mbetet e vetme. Por nëse vdes, jep shumë fryt. Kush e do jetën e vet do ta humbas atë. Dhe kush e urren jetën e vet në këtë botë, do ta ruaj për jetën e amshuar. Nëse dikush më shërben mua, le të vij pas meje. Dhe ku jam unë, atje do të jetë edhe shërbëtori im. Nëse dikush më shërben mua, ati do ta nderoj. Tani shpirti im është i tronditur. Por çfarë të them? Të them atë shpëtom nga kjo orë? Por unë erdha pikërisht për këtë orë. O atë, për lëvdoje emrin tënd. Atëherë erdhi një zë nga qielli. E kam përlëvduar dhe përsërit do ta përlëvdoj. Turma që rrinte dhe dëgjonte tha: ishte një bubullim. Të tjerë thanë: i foli një angjël. Jezui u përgjigj: ky zë nuk erdhi për mua, po për ju. Tani bëhet gjykimi i kësaj bote. Tani do të hidhet jashtë sundimtari i kësaj bote. Kur unë të lartësohem nga toka, do t'i tërheqë të gjithë pranë vetes. Të e tha për të treguar me që vdekje do të vdiste. Turma ju përgjigj: ne kemi dëgjuar nga ligji i Mojsiut se Krishti mbetet për jetë. Si mund të thuash ti se biri i njeriu duhet të lartësohet? Kush është ky biri i njeriu? Jezui u tha: edhe për pak kohë drita është me ju. Ecni sa keni dritë, që të mos ju zërë errësira. Kush ecën e errësirë nuk e di ku shkon. Për sa kohë keni dritën, besoni në dritën që të bëheni bijë të dritës. Pasi tha këto, Jezui iku dhe u fshe për i tyre. Me gjithë se kishte bërë kaq mrekulli i parasyve të tyre, ata nuk besonin në të që të përmbushej fjala e profetit Isaia që ka thënë: Zot, kush i besoi lajmit ton? Kujt u zbulua fuqia e Zotit? Prandaj nuk mund të besonin, sepse Isaia ka thënë edhe: i verboj sytë e tyre dhe i ngurtësoj zemrat e tyre, që të mos shohin me sy, apo të kuptojnë me zemër, që të mos kthehen tek unë për t'i shëruar. Këto tha Isaia sepse e pa lavdin e Jezuit dhe foli për të. Megjithatë, shumë nga krerët e judenjve besuan Jezuin, por nuk e rrëfenin haptas. Nga frika e farisejnve që të mos përjashtoheshin nga sinagogat. Ata donin më shumë lavdin e njerëzve se lavdin e Perëndis. Jezui tha me zë të lartë: kush beson në mua, nuk beson në mua, por në atë që më dërgoi. Kush më sheh mua, sheh atë që më dërgoi. Unë, drita, erdha në botë, që kushdo që beson në mua të mos mbetet në errësirë. Nëse dikush dëgjon fjalët e mia por nuk i zbaton, unë nuk e gjykoj, sepse nuk kam ardhur për ta gjykuar botën, po për ta shpëtuar atë. Ato që me hedh poshtë mua dhe nuk pranon fjalët e mia, ka kush e gjykon. Fjala që fola, ajo do ta gjykoj në ditën e fundit, sepse unë nuk fola nga vetja ime, por ati që më dërgoi, ai më urdhëroi ç'të them, ç'të flas. Unë e di se urdhërimi i ti është i jetë e amshuar.
Ato që them, unë i them si që mi tha ati. Ishte para festës së Pashkës. Jezui e dinte se kishte ardhur ora të shkonte nga kjo botë tek Ati. Ai kishte dashur të vetët që ishin në botë dhe i kishte dashur deri në fund. Gjatë darkës, djalli kishte futur tashmë tradhtin në zemrën e Judës së Simon Iskariotit. Jezui e dinte se Ati i kishte dhënë gjithçka në dorë dhe se nga Perëndia kishte dalë e te Perëndia po kthehej. Atëherë u ngrit nga darka, hoqi mantelin, mori një peshqir dhe e lidhi në brez. Pastaj hodhi ujë në një enë dhe filloi t'u lante këmbët dishepujve e t'u afshinte me peshqirin që kishte lidhur në brez. Mbritit e Simon Pietri, ky i tha, Zot, ti të më lash këmbët? Jezui ju përgjigj, tani ti nuk e kupton këtë që po bëj, por do t'a kuptosh më vonë. Pietri i tha, nuk do t'mi lash kur këmbët? Jezui ju përgjigj, po nuk ti lava nuk e pjesë me mua. Simon Pietri i tha, Zot, jo vetëm këmbët, por edhe duart, edhe kokën. Jezui i tha, kush është i larë është krejt i pastër, dhe nuk ka nevojë të lajë vetë se këmbët. Ju jeni të pastër. Por jo të gjithë. Jezui e dinte kush do ta tradhtonte, prandaj tha, ju nuk jeni të gjithë të pastër. Pasi u lau këmbët, Jezui veshi rrobat, u ul përsëri e u tha, e kuptoni këtë që ju bëra? Ju më quani mësues dhe Zot, dhe mirë thoni sepse jam. Nëse unë pra Zoti dhe mësuesi ju lava këmbët, edhe ju duhet t'ja lani këmbët njëri tjetrit. Ju dha shembullin që të bëni siç bëra unë. Me të vërtet po ju them se asnjë shërbëtor nuk është më i madh se i Zoti. Dhe asnjë i dërguar nuk është më i madh se ai që e ka dërguar. Nëse i keni kuptuar këto gjëra dhe nëse i zbatoni, do të jeni të lumë. Nuk po flas për të gjithë ju. Unë i njoh ata që kam zgjedhur. Por duhet të përmbushet kjo pjesë e shkrimit të shenjtë. Ai që hap bukë me mua ka ngritur thembrën kundër meje. Po ju them që tani për para se të ndodhë, që kur të ketë ndodhur të besoni se unë jam. Me të vërtet po ju them, se kush pranon atë që do të dërgoj unë, më pranon mua, dhe kush më pranon mua, pranon atë që më dërgoj.
Si tha këto, Jezui u trondit në shpirt dhe tha: Me të vërtet po ju them, se njëri prej jush do të më tradhtoj. Dishepujt filluan të shikonin njëri tjetrin sepse nuk e dinin për kë e kishte fjalë. Njëri prej dishepujve të tij, ai që Jezui e donte, ishte mbështetur te krahërori i Jezuit. Atëherë Simon Pietri i bëri shenjë ta pyeste Jezuin për kë e kishte fjalën. Ai u përkul mbi krahërorin e Jezuit dhe i tha: Zot, kush është? Jezui u përgjigj: Është ai të cili do t'jap kafshatën që do të ngjyej. Pasi e ngjeu kafshatën, ia dha Judës Simon Iskariotit. Si mori kafshatën, tek ai hyri Satani. Atëherë Jezui i tha: Ç'ke për të bërë? Bëje shpejt. Asnjë nga ata që ishin ulur nuk e kuptoi pse i tha ashtu. Disa nga ata, meqense Juda mbante qesën e parave, kujtuan se Jezui i kishte thënë të shkonte e të blinte ç'nevojitej për festën, apo ndonjë gjë për t'u dhënë të varfërve. Juda mori kafshatën dhe doli menjëherë jashtë. Ishte natë. Kur doli Juda, Jezui tha: Tani u përlëvdua biri i njeriut, dhe Perëndia u përlëvdua në të. Nëse Perëndia u përlëvdua në të, Perëndia do ta përlëvdojë në veten e tij, dhe do ta përlëvdojë më një herë. Bijtë e mi, edhe pa kohë jam me ju. Do të më kërkoni, por tani po ju them atë që u thash ju denjve. Atje ku po shkoj unë, ju nuk mund të vini. Po ju jap një urdhërim të ri. Duaje një njëri tjetrin si kurse ju kam dashur unë. Të gjithë do t'ju njohin që jeni dishepujt e mi, nëse keni dashuri për njëri tjetrin. Simon Pietri i tha: Zot, ku po shkon? Jezui u përgjigj: Atje ku po shkoj unë tani ti nuk mund të më ndjekësh, por do të më ndjekësh më vonë. Pietri i tha: Zot, pse nuk mund të të ndjek tani? Unë do t'jepja edhe jetën për ty. Jezui u përgjigj: Ti do t'i japësh jetën për mua? Me të vërtet po të them, se gjeli nuk do të këndoj para se të më mohosh 3 herë. Letë mos ju tronditet zemra. Besoni në Perëndin. Besoni edhe në mua. Në shtëpinë e atit tim ka shumë banesa. Për ndryshe nuk do t'ju thosha se po shkoj t'ju bëj gati vendin. Kur të shkoj dhe t'ju bëj gati vendin, do të kthehem përsëri dhe do t'ju marrë pranë vetes, që edhe ju të jeni atje ku jam unë. Ju e dini udhën për atje ku po shkoj unë. Thomai i tha: Zot, ne nuk e dim ku po shkon. Si mund ta dim udhën? Jezui i tha: Unë jam udha e vërteta dhe jeta. Askush nuk shkon tek Ati veçse nëpërmjet meje. Nëse më keni njohur mua, do të njihni edhe Atin tim. Madje që tani e njihni dhe e keni parë. Filipi i tha: Zot, na trego Atin dhe kjo na mjafton. Jezui i tha: Ka kaq kohë që jam me ju dhe nuk më ke njohur, Filip? Kush më ka parë mua, ka parë Atin.
si mund të thuash na trego atin? Nuk beson ti se unë jam në atin dhe ati është në mua? Fjalët që ju them nuk i them nga vetja, por ati që banon në mua i bën këto vepra. Më besoni, unë jam në atin dhe ati është në mua. Në mos, besoni për shkak të vetë veprave. Me të vërtet po ju them, se kush beson në mua do të bëj edhe ai veprat që bëj unë. Ma dje do të bëj vepra edhe më të mëdha, sepse unë po shkoj tek ati. Unë do të bëj çdo gjë që do të kërkoni në emrin tim, që ati të përlëvdohet në birin. Çfarëdo që të më kërkoni në emrin tim, unë do ta bëj. Nëse më doni do të zbatoni urdhërimet e mia. Unë do t'i kërkoj atit ju jap një ngushëllues tjetër, që t'i jetë për herë me ju, shpirtin e së vërtetës, dhe cilin bota nuk mund t'a marrë, sepse nuk e shikon dhe nuk e nje. Ju e njihni, sepse qëndron pranë jush dhe do t'i jetë në ju. Nuk do t'ju lëje tim, do t'vi te ju. Edhe pak e bota nuk do t'më shohë më, nërsa ju do t'më shihni. Ju do t'jetoni sepse jetoj unë. Atë dit ju do të kuptoni se unë jam në atin tim, ju në mua dhe unë në ju. Kush i ka urdhërimet e mia dhe i zbaton ato, a i më do. Atë që më do mua do t'a doj atim, edhe unë do t'a dua dhe do t'i shfaqem. Juda, jo Iskarioti, i tha: Zot, përse do na shfaqesh neve e jo botës? Jezui i tha: Kush më do mua do të zbatoj fjallën time? Ati im do t'a doj dhe unë e ati do të vim dhe do të banojmë tek ai. Kush nuk më do, nuk i zbaton fjalët e mia. Fjala që dëgjonin nuk është e imja, por e atit që më dërgoj. Këto gjëra ju a thash sa jam ende me ju. Ngushëlluesi, shpirti i shenjt, që ati do t'a dërgoj në emrin tim, a i do t'ju mësoj gjithshka dhe do t'ju kujtoj gjithshka që ju thash. Po ju lë paqen, po ju jap paqen time. Unë nuk ju aja paqen si që aje bota. E të mos ju tronditet zemra, as të mos ju friksohet. Më dëgjuat kur ju thash po shkoj dhe do të vi për sërit e ju. Po të më doni do të gëzoheshit që po shkoj të kati, sepse ati është më i madhë se unë. Ju a thash që tani për para se të ndodhë, që të besoni kur të ndodhë. Nuk do të flasë më gjatë me ju, sepse po vjenë sundimtari i kësaj bote. A i nuk ka asë një pushtet mbi mua, por bota duhet a di se unë e dua atin dhe bëj atë që më urdhëroi ati të bëj. Ngrihun i të ikim prej këtej. Unë jam hardhia e vërtet dhe ati im është vreshtari. Çdo shërmend që është në mua dhe që nuk jep fryt, a i e këput. Ndërsa çdo shërmend që jep fryt ai e krasit dhe e pastron, që të jap më shumë fryt. Fjala që unë ju kam folur ju ka pastruar tashmë. Qëndroni në mua dhe unë do të qëndroj në ju. Sikurse shërmendi nuk mund të jap fryt vetvetiu, pa qëndruar në ardhin, kështu as ju nuk do të mund të jepni fryt nëse nuk qëndroni në mua. Unë jam hardhia, ju jeni shërmendet. Kush qëndron në mua dhe unë në të jep shumë fryt, sepse pa mua nuk mund të bëni asgjë. Nëse dikush nuk qëndron në mua, do të hidhet jashtë si shërmendi dhe do të fahet. Ta shërmende do t'i mbledhin, do t'i hedhin në zjarë, do t'i digjen. Po të qëndroni në mua, dhe fjalët e mia të qëndroj në ju. Kërkoni çfarë të doni dhe do t'ju jepet. Në këtë përlëvdohet ati im, që t'i jepni shumë fryte të bëheni dishepujt e mi. Unë ju kam dashur, ashtu si që më ka dashur ati mua. Qëndroni në dashurin time. Po të zbatoni urdhërimet e mia, do të qëndroni në dashurin time si kurse unë kam zbatuar urdhërimet e ati tim, dhe qëndroni në dashurin e ti. Këto ju a thash që gëzimi im të jetë në ju, dhe gëzimi juaj të jetë i plot. Ky është urdhërimi im.
Duajeni njëri tjetrin ashtu si që ju desha unë juve. Nuk ka dashuri më të madhe se t'japësh jetën për miqt. Ju jeni miqt e mi, nëse bëni ato që ju urdhëroj. Nuk ju quaj më shërbëtor, sepse shërbëtori nuk e di ç'bën i Zoti. Por unë ju kam quajtur miq, sepse ju bëra të njohur gjithçka që dëgjova prej atit tim. Nuk më zgjodhët ju mua, por unë ju zgjodha juve. Ju caktova të shkoni dhe të jepni fryt, që fryti juaj të mbetet, dhe që atit ju japë çfarë do që ti kërkoni në emrin tim. Këtë po ju urdhëroj. Duajeni njëri tjetrin. Nëse bota ju urren, dijeni se më ka urryer mua para jush. Po të ishit prej kësaj bota, atëherë bota do t'ju donte si të vetët. Por nga që ju kam zgjedhur nga bota dhe nuk jeni prej kësaj bote, prandaj dhe ju urren. Kujtoni fjalët që ju thash. Shërbëtori nuk është më i madh se i Zoti. Nëse më përndoqin mua, do t'ju përndjekin edhe ju. Nëse kanë zbatuar fjalën time, do të zbatojnë edhe tuajën. Por të gjitha këto do t'ju a bëjnë për shkak të emrit tim, sepse nuk e njohin atë që më dërgoi. Po të mos kisha ardhur e të mos u kisha folur, nuk do të kishin mëkat. Por tani nuk kanë shfaqësim për mëkatin e tyre. Kush më urren mua, urren edhe atin tim. Po të mos kisha bërë mes tyre veprat që askush tjetër nuk i ka bërë, nuk do të kishin mëkat. Por tani kanë parë dhe më kanë urryer edhe mua, edhe atin tim. Por kjo ndodhi që të përmbushet fjala e shkruar në ligjin e tyre. Më urryen pas një shkak. Kur të vi ngushëlluesi që unë do t'ju dërgoj prej atit, Shpirti i së vërtetës i cili del nga ati, ai do të dëshmoj për mua. Edhe ju do të dëshmoni, sepse keni qenë me mua që nga fillimi. Ju a thash këto që të mos ju tronditet besimi. Do t'ju përjashtojnë nga sinagogat. Madje po vjen ora kur kushdo që do t'ju vras do të mendoj se i shërben Perëndis. Dhe do t'i bëjnë këto sepse nuk kanë njohur as atin, as mua. Por këto gjëra ju a thash që kur të vi koha, t'ju kujtohet që unë ju a kam thënë. Nuk ju a thash këto që në fillim me qenë se isha me ju. Por tani po shkoj tek ai që më dërgoi. Dhe asnjëri nga ju nuk po më pyet. Ku po shkon? Madje zemra juaj është mbushur me trishtim, me që ju thash këto gjëra. Por unë po ju them të vërtetën. Është më mirë për ju që unë të shkoj. Sepse po nuk shkova unë, ngushëlluesi nuk do të vijë te ju. Ndërsa po të shkoj, atëherë do t'ju a dërgoj. Kur të vijë ai do ta bind botën se është fajtore në lidhje me mëkatin, drejtsinë dhe gjykimin. Në lidhje me mëkatin sepse nuk beson në mua. Në lidhje me drejtsinë, sepse unë po shkoj tek ati dhe nuk do të më shihni më. Në lidhje me gjykimin, sepse princi i kësaj bote është gjykuar. Kam edhe shumë gjëra të tjera për t'ju thënë, por tani nuk mund t'i mbani. Por kur të vijë Shpirti i së vërtetës, ai do t'ju drejtojë tek e gjitha vërteta. Ai nuk do të flasë nga vetja, por do të flasë ato që do të dëgjojë dhe do t'ju njoftojë gjërat që do të ndodhin. Ai do të më përlëvdojë, sepse do të marr nga gjërat e mia dhe do t'ju lajmërojë. Gjithçka që ka ati është imja, prandaj ju thash se do të marrë nga gjërat e mia dhe do t'ju lajmëroj. Edhe pak e nuk do të më shihni më. Edhe pak pastaj e do të më shihni sërish. Disa nga dishepujt i than njëri tjetrit, ç'është kjo që na thot? Edhe pak e nuk do të më shihni më. Edhe pak pastaj e do të më shihni sërish. Apo unë po shkoj tek ati. Ata thoshin, ç'është kjo edhe pak që thot? Nuk po kuptojmë çfarë thot.
Jezu i e kuptoi se donin ta pyesnin, nda ju tha. Po diskutoni me njëri tjetrin sepse thash, edhe pak e nuk do të më shihni më, edhe pak pastaj e do të më shihni sërish. E të vërtet po ju them, se do të qani dhe do të vajtoni, dërsa bota do të gëzohet. Ju do të hidhëroheni, por hidhërimi juaj do të kthehet në gëzim. Kur gruaja është duke lindur hidhërohet, se i erdhi ora e dhimbjeve. Po kur lind foshnja, ajo e harron vuajtjen nga gëzimi se ka lindur një njeri në botë. Kështu edhe ju, tani jeni të hidhëruar. Po kur t'ju shoh përsëri do t'ju gëzohet zemra, dhe askush nuk do t'ju amarë gëzimin. Atë ditë nuk do të më pyesni për asgjë. E të vërtet po ju them, se çdo gjë që ti kërkoni Atit në emrin tim, do t'ju ajap. Deri tani nuk keni kërkuar asgjë në emrin tim. Kërkoni dhe do të merrni, që gëzimi juaj të jetë i plot. Këto gjëra ju a thash me përngjasime, por po vjen koha kur nuk do t'ju flas më me përngjasime, por do t'ju flas hapur për Atin. Atë ditë do të kërkoni në emrin tim, dhe nuk ju them se do t'i lutem Atit për ju. Vetë Ati ju do, sepse më keni dashur mua, dhe keni besuar se unë kam dalë prej Perëndis. Unë kam dalë prej Atit, dhe kam ardhur në botë, po e lë përsëri botën dhe po kthehem tek Ati. Dishepujt i thanë, ja, tani ti po flet hapur dhe nuk po thua asgjë me përngjasime. Tani e dim se ti di gjithçka, dhe nuk e nevojë që ndokush të të pyes. Prandaj besojmë se ke dalë prej Perëndis. Jezu u përgjigj. Tani besoni, ja ku po vjen ora, dhe madje ka ardhur, kur ju do të shpërndaheni se cili në shtëpi të vetë, dhe do të më lini vetëm. Por unë nuk jam vetëm, sepse Ati është me mua. Ju a thash këto që të keni paqe në mua. Në botë do të keni shtrëngime, por kini guxim. Unë e kam mundur botën. Si tha këto, Jezu i ngriti sytë drejt qiellit e tha: O Atë, erdhi ora. Përlëvdoje birin tënd që edhe biri të përlëvdoj ty. So that the Son may give glory to you. For you gave him authority. Ti i ke dhënë pushtet mbi çdo njeri, në mënyrë që edhe ai t'u japë jetën e hamshuar të gjithë atyre që ti u ke dhënë. Kjo është jeta e hamshuar. Të të njohin ty, të vetmin Perëndi të vërtet, dhe Jezu Krishtin që dërgove. Unë të kam përlëvduar mbi tokë, duke kryer veprën që më dhe për të bërë. E tani më përlëvdo ti, o Atë, në praninë tënde, me lavdin që kisha pranë teje, për para se të bëhej bota. Emrin tënd u shfaqa njerëzve që ti më dhe nga kjo botë. Ishin të tutë. Ti mi ke dhënë dhe e kanë mbajtur fjallën tënde. Tani ata e dinë se gjithçka që më ke dhënë është prej teje, sepse fjallët që më dhe mua, u a dhash atyre. Ata i pranuan, kuptuan se unë kam dalë me të vërtet prej teje, dhe besuan se ti më dërgove. Unë po lutem për ata. Nuk po lutem për botën, o për ata që më ke dhënë, sepse janë të tutë. Gjithçka e imja është e jotja, dhe gjithçka e jotja është e imja, dhe në ta jam përlëvduar. Unë nuk jam më në botë, ata janë në botë, nërsa unë po vite ti. O Ati Shenjt, ruaj në emrin tënd, në emrin që më dhe mua, që ti jenë një si kurse ne. Kur isha me ta, i ruaja në emrin tënd, në emrin që ti më dhe. I mbrojta dhe asnjë prej tyre nuk humbi, përveç birit të humbjes që të përmbushet shkrimi i Shenjt. Tani po vite ti. Dhe këto gjëra i them në botë që ta kenë të plot gëzimin tim në veten e tyre. Unë u dhash atyre fjalën tënde, dhe bota i urreu, sepse ata nuk janë nga bota, sikur se edhe unë nuk jam nga bota. Nuk të kërkoj ti heqesh nga bota,
por t'i ruash nga iligu. Ata nuk janë nga bota, si kurse edhe unë nuk jam nga bota. Shenjtëroj me të vërtetën. Fjala jote është e vërteta. Si kurse ti më dërgove mua në bot, ashtu edhe unë i dërgova ata në bot. Unë e shenjtëroj vetën time për ta, që edhe ata të jenë të shenjtëruar me të vërtetën. Nuk të lutem vetëm për ta, por edhe për ata që do të besojnë në mua në përmjet fjales të tyre. Kështu që të gjithë të jenë një. Si kurse ti o atë jenë në mua dhe unë në ty, edhe ata të jenë në ne, që të besoj bota se ti më ke dërguar. Unë u dhash atyre lavdin që ti më dhe, që të jenë një si kurse edhe ne jemi një. Unë jam në ta dhe ti në mua, që të jenë plotësisht një, që bota të kuptoj se ti më dërgove dhe se i ke dashur ata ashtu si që më ke dashur edhe mua. O atë, dua që atje ku jam unë të jenë me mua edhe ata që më ke dhënë, që të shohin lavdin time, që ti më ke dhënë, sepse më ke dashur për para se të krijoj bota. O atë i drejtë, bota nuk të njohu, por unë të kam njohur, dhe këta e dinë se ti më dërgove. Ua kam bërë të njohur emrin tëndë, dhe do t'a bëj të njohur, që dashuria me të cilën më ke dashur mua të jetë në ta, si kurse edhe unë jam në ta. Si tha këto, Jezu i doli bashkë me dishepujt, e shkoj për te i përrojt Kedronit. Atje ishte një kopsht ku ai hyri me dishepujt. Atë vënd e njihte edhe Juda, ai që e tradhtoi, sepse Jezu i mblidhej shpesh atje me dishepujt. Kështu Juda shkoi te kopshti pasi kishte marrë me vete kohortën dhe disa roja nga krye priftrinjë të farisejnët me fenerë, pishtar dhe armë në duar. Jezu i duke e ditur gjithçka që do t'i ndodhte, u doli para dhe u tha: "Kë kërkoni?" Ata u përgjigjen: "Jezuin e Nazaretit." Judas the traitor was standing there with them. Ai u tha: "Unë jam." Me ta ishte edhe Juda, ai që e tradhtoi. Kur Jezu i u tha: "Unë jam," ata u zmrapsën dhe ranë për dhe. Atëherë Jezu i pyeti përsëri. Again Jesus asked them. "Kë kërkoni?" Ata i thanë: "Jezuin e Nazaretit." Jezu i u përgjigj: "Ju thash se unë jam. Nëse më kërkoni mua, lërini këta të shkojnë." Kështu u vërtetua fjala që kishte thënë: "Nuk humba asnjë nga ata që më ke dhënë." Simon Pietri kishte një shpatë. Enzori i ra shërptorit të kryepriftit dhe i preu veshin e djathtë. Shërptori quhej Malk. Atëherë Jezu i tha Pietrit: "Fute shpatën në mill, dhe mos e pi kupën e vuajtjeve që më dha Ati." Atëherë kohorta, komandanti i saj dhe rojat e judenjve e kapën Jezuin. E lidhën dhe quën së parit e Hanaj, vjeri i Kajafës. Kajafa ishte kryeprifti ati viti. Kishte qenë ky që i kishte këshilluar judenjt se ishte më mirë që një njeri të vdiste për popullin. Jezuin ndoqën Simon Pietri dhe një dishepull tjetër. Dishepulli tjetër ishte një i njohur i kryepriftit, prandaj hyri bashkë me Jezuin në oborin e pallatit të kryepriftit. Por Pietri mbeti jashtë e porta.
Atëherë dishepulli tjetër i njohuri i kryepriftit doli jashtë i fliste shërptores që ruan të derën dhe e futi Pietrin brënda. Shërptoria që ruan të derën i tha Pietrit: Mos je veti një nga dishepujt e atij njeriu? A i tha: Nuk jam. Shërptorët dhe rojat bën një zjarë me qymyrë dhe qëndronin rreth tij e ngrohej, sepse bën të ftohtë. Edhe Pietri rrinte me ta e ngrohej. Atëherë kryeprifti e pyeti Jezuin për dishepujt dhe për mësimin e tij. Jezui u përgjigj: Unë i kam folur hapur botës. Gjithmonë kam mësuar njerëzit në për sinagoga dhe në tempull ku mblidhen gjithë judejt. Dhe nuk kam folur kur fshehtas. Përse më pyet mua? Pyet ata që kanë dëgjuar fjalët që kam folur. Ata e din çfarë kam thënë. Kur Jezui tha këto fjalë, një nga rojat që ndodhej atje i ra me shuplak dhe i tha: Kështu i përgjigjesh kryepriftit? Jezui u përgjigj: Nëse fola keq, më thuaj ku qëndron e keqja. Por nëse fola mirë, përse më godet? Atëherë Hanai e dërgoi të lidhur te kryeprifti Kajafa. Dërsa Simon Pietri rinte e ngrohej, ata i thanë: Mos je edhe ti një nga dishepujt e tij? Ai e mohoi dhe tha: Nuk jam. Një nga shërbëtorët e kryepriftit, që ishte farefisi i atij cilit Pietri i kishte prerë veshin, i tha: A nuk të pash në kopësht me të? Pietri e mohoi përsëri dhe atë qast këndoi gjeli. Pastaj Jezui në quan nga Kajafa në pretorium. Ishte mëngjes herët dhe judenjt nuk hynë në pretorium që të mos mdyeshin e që të mund të hanin pashkë. Atëherë Pilati doli për jashta dhe u tha: Çfarë padi e ngrini kundër këtij njeriu? Ata ju përgjigjën: Po të mos ishte keqbërës ky njeri, nuk do të ta dorëzonim ty. Pilati u tha: Atëherë merreni ju dhe gjykojeni sipas ligjit tuaj. Judenjt i thanë: Neve nuk na lejohet të vrasim njeri. Kjo që të vërtetoi fjala që kishte thënë Jezui kur kishte treguar se me çvdekje do të vdiste. Pilati hyri përsëri në pretorium, e thiri Jezuin dhe i tha: A jeti mbreti i judenjve? Jezui u përgjigj: Këtë e thua nga vetja apo ta kanë thënë të tjerë? Pilati i tha: Mos jam jude un? Kombi yt dhe krye priftërin të dorëzuan tek unë. Çfarë ke bërë? Jezui u përgjigj: Mbretëria ime nuk është prej kësaj bote. Po ti ishte mbretëria ime prej kësaj bote, shërbëtorët e mi do të luftonin që të mos bia në dorë të judenjve. Por mbretëria ime nuk është prej këtej. Atëherë Pilati i tha: Pra, ti qenë ke mbret? Jezui u përgjigj: Ti vetë po e thua se unë jam mbret. Unë prandaj kam lindur dhe kam ardhur në botë, që të dëshmoj të vërtetën. Kushdo që është prej së vërtetës e dëgjon zërin tim. Pilati i tha: Çfarë është e vërteta? Pasi tha këto fjalë, Pilati doli përsëri dhe u tha judejve: Unë nuk djej asnjë shkak për ta dënuar. Ju keni zakonin të lejoj për Pashkë, ju jeni të dënuar. A doni para të lejojmë mbretin e judejve? Ata thirrën përsëri:
Baraba ishte kusar. Atëherë Pilati urdhëroi të merre Jezui e të rrihej me fshiku. Ushtarët thurën një kurorë me gjëmba dhe javun në kokë. Pastaj e veshën me një mantel të purpurt, i afroheshin, e godisnin me shuplaka dhe i thoshin: "Të përshëndesim, o mbret judejme." And they went up and slapped him. Pilati doli përsëri jashtë dhe u tha judejve: "Ja, po ju asil jashtë, që të shihni se nuk gjetë ka i asnjë arsye për ta dënuar." Jezu i doli jashtë me kurorën e gjëmbave në kokë dhe i veshur me mantelin e purpurt. Pilati u tha: "Ja, njeriu." So Jesus came out wearing the crown of thorns. Kur e pan, krye priftërinj dhe roja të thirrën: "Victorie! Victorie!" Pilati u tha: "Merre në ju dhe kryqëzojn, sepse unë nuk gjej tek ai asnjë arsye për ta dënuar." Judejt u përgjigjën: "Ne kemi një ligj dhe sipas tij ai duhet të vdes, sepse e bëri veten birë të Perëndis." Kur dëgjoi këtë fjalë, Pilati u friksua më shumë. Hyri përsëri në pretorium dhe e pyeti Jezuin: "Nga jeti?" Jezui nuk i dha asnjë përgjigje. Atëherë Pilati i tha: "Mua nuk më flet? Remember. A nuk e di ti se un kam pushtet të të liroj? And also. Dhe kam pushtet të të kryqëzoj." Jezui u përgjigj: "Ti nuk do kishe asnjë pushtet mbi mua, po të mos të të ishte dhënë nga lart." Prandaj ai që më dorëzoi te ti ka mëkat edhe më të madh. Që nga ai çast Pilati kërkonte ta lironte Jezuin, por judejt thërrisnin: "Po e lirove këtë, nuk je më mik i Cezarit." "Kushdo që e bën veten mbret, i kundërvihet Cezarit." Pilati kur dëgjoi këto fjalë, e solli Jezuin jashtë dhe u ul në fronin e gjykatësit, në vendin që quhej Rruga e Gurt, në hebraisht Gabatha. Ishte e premte. Dita e përgatitjes së Pashkës, rreth orës 12 të drekës. Pilati u tha judejve: "Ja, mbreti juaj." Por ata thirrën: "Ligje! Ligje! Kryqëzoje!"
Pilati u tha: "Mbretin tuaj të kryqëzoj?" Kryepriftërinjt ju përgjigjen: "Ne nuk kemi mbret tjetër përveç Cezarit." Pastaj Pilati u adorzoi që të kryqëzohej. Kështu ata e morën Jezusin. Mbajtur kryqin e vet, Jezu i shkoi në vendin e quajtur Kafka, që në hebraisht quhet Golgota. Atje e kryqëzuan bashkë me dy të tjerë, njërin nga njëra anë dhe tjetrin nga ana tjetër, ndërsa Jezu i në mes të tyre. Pilati shkroi edhe një mbishkrim dhe e vuri mbi kryq. Në të shkruaj: Jezu i Nazaretit, mbreti i judejve. Shumë judenjë lexuan atë mbishkrim sepse vendi ku ishte kryqëzuar Jezui ndodhej afër qytetit dhe mbishkrimi ishte shkruar në hebraisht, latinisht dhe greqisht. Atëherë kryepriftërinjt e judenjëve i thanë Pilatit: "Mos shkruaj mbreti i judenjëve, po shkruaj: Ky ka thënë: Jam mbreti i judenjëve." Pilati u përgjigj: "Çfarë shkrova, shkrova." Pasi e kryqëzuan Jezuin, ushtarët morën në rrobat e tij dhe i ndanë në katër pjesë, në një pjesë për secilin. Morën edhe tunikën, por ajo ishte e paqepur, një copë e gjitha e endur nga lart deri poshtë. Atëherë ushtarët i thanë njëri tjetrit: "Mos ta grisim, por të edhim short për të parë kujt do t'i takojë." Kjo që të përmbushej pjesa e shkrimit të shenjtë që thotë: "I ndanë rrobat e mia mes tyre dhe hodhën short për mantelin tim." Dhe ushtarët kështu bën. Pran kryqit të Jezuit që ndronin nëna e tij, motra e nënës së tij, Maria e Kleopës dhe Maria Magdalena. Jezui kur pa të ëmën dhe pran saj dishepullin që donte, i tha asaj: "Grua, i abi riut." Pastaj i tha dishepullit: "I anëna jote." Që atëherë dishepulli e mori atë në shtëpinë e tij. Pas këtyre gjërave, Jezu i e dinte se tashmë gjithçka ishte kryer, dhe që të përmbushej shkrimi i shenjtë, tha: "Kametje." Atje ndodhej një enë mbushur me uthull. Atëherë ushtarët ngjyen një sfungjer në uthull, e vunë në një degë hisopi dhe ja afruan Jezuit te goja. Jesus drank the wine. Pasi e provoj uthullën, Jezu i tha: "U krye." Pastaj vari kokën e dha shpirt. Ishte e premte dhe shtuna e nesërme ishte ditë e veçantë.
Judenjt i kërkuan Pilatit t'u thyenin kërcinj të kryqëzuarve dhe t'i zbrisnin nga kryqi, që trupat të mos mbeteshin mbi kryqja të shtunë. And they did not want the bodies to stay on the crosses on the Sabbath, since the coming Sabbath was especially holy. Atëherë erdhën ushtarët dhe i thyen kërcinj të parit, pastaj edhe të dytit që ishte kryqëzuar me Jezuin. Kur erdhën te Jezui dhe panë se tashmë kishte vdekur, nuk ja thyen kërcinjt. Por njëri nga ushtarët i shpoi brinjën me heshtë dhe me njëherë doli gjak dhe ujë. And at once, blood and water poured out. Të gjëra i ka dëshmuar ai që i pa dhe dëshmia e tij është e vërtetë. Ai e di se thot të vërtetën, që edhe ju të beson. Këto gjëra ndodhën që të përmbushet ajo pjesë e shkrimit të shenjtë që thot: Nuk do të thyet asnjë eshtër. Not one of his bones will be broken. Si dhe pjesa tjetër që thot: Do të shikojnë atë që shpuan me heshtë. Pas këtyre, Jozefi nga Arimateja, që ishte fshehtas dishepull Jezuit nga frika e judenjve, Joseph was a follower of Jesus, but in secret because he was afraid of the Jewish authorities. I kërkoi Pilatit të merrte trupin e Jezuit dhe Pilati e lejoi. Atëherë ai erdhi dhe e mori trupin. Erdhi edhe Nikodemi, ai që dikur kishte shkuar natën te Jezui dhe solli rreth 30 litra përzierje mire dhe aloje. Ata e morën trupin e Jezuit, e mbështodhën me pëlhura dhe e lyen me vajra e mirë, si që kanë zakon judejnë kur varosin dika. Në vendin ku u kryqëzua Jezui ndodhe një kopsht, dhe brënda në kopsht ishte një var i ri në të cilin ende nuk ishin varosur njëri. Aty e varosin Jezui, me qënë se ishte e premtja para festës e judejnëve dhe varri ishte afër. Të dielën herët në mëngjes, ndërsa ishte ende errësirë, Maria Magdalena shkoi te varri dhe pa gurin të larguar nga hyrje. Atëherë ajo shkoi me vrap te Simon Pietri dhe te dishepulli tjetër, ai të cilin Jezui e donte, dhe u tha: E kanë marrë Zotin nga varri dhe nuk e dim ku e kanë vënë. Pietri dhe dishepulli tjetër dolën jashtë dhe shkuan te varri. Vraponin që të dy, por dishepulli tjetër vrapoi më shpejt se Pietri dhe mbriti i pari te varri. U përkul dhe pa pëlhurat e lëna atje, por nuk hyri brenda. Ndërkohë mbriti edhe Simon Pietri që po vinte pas tij dhe hyri në varr. Aty pa të lëna pëlhurat si dhe rizën që kishte qenë mbi kokën e Jezuit. Kjo nuk ishte me pëlhurat, por ishte e mbështjell veç në një vend tjetër. Atëherë hyri edhe dishepulli tjetër që kishte mbritur i pari te varri. Ai pa dhe besoi. Ata nuk e kishin kuptuar ende shkrimin e shenjtë që thoshte se Jezui duhet të ngjallej prej të vdekurve. Pasaj dishepujt u kthyen përsëri në shtëpi. Maria qëndronte përjashta pranë varrit duke qarë. Ndërsa qante, u përkul drejt varrit. Dhe pa dy angjëj të veshur me të bardha që qëndronin atje ku kishte qenë shtrirë trupi i Jezuit, njëri te koka dhe tjetri te këmbët. Ata i thanë: Grua, përse po qan? Ajo u tha: E kanë marrë Zotin tim dhe nuk e di ku e kanë vënë. Si tha këto, ajo u kthye prapa dhe pa Jezuin që qëndronte në këmbë, por nuk e dinte se ishte ai. Jezui i tha: Grua, përse po qan? Kë po kërkon?
Ajo duke kujtuar se ishte kopshtari, i tha: Zotëri, nëse e ke marrë ti, më thuaj, ku e vure? Dhe unë do ta marr. Jezu i tha: Mari. Ajo u kthye dhe i tha në hebraisht: Rabuni, që do të thot mësues. Jezu i tha: Mos më prek, se nuk jam ngjitur ende tek Ati. Por shko te vëllezrit e mi dhe thuaju se unë po ngjitem tek Ati im dhe Ati juaj, Perëndia im dhe Perëndia juaj. Maria Magdalena shkoi dhe i lajmëroi dishepujt se kishte parë Zotin dhe se ai i kishte thënë asaj këto fjalë. Në mbrëmjen e poasaj dite, të dielën, ndërsa dyert e vendit ku rrinin dishepujt ishin të mbyllura nga frika e judenjve, erdhi Jezui, qëndroi në mes dhe u tha: Paqja me ju. Si tha këto fjalë, u tregoi duart dhe brinjë. Dishepujt u gëzuan kur panë Zotin. Pastaj Jezui u tha përsëri: Paqja me ju. Sikur se Ati më dërgoi mua, ashtu edhe unë ju dërgoj ju. Pasi tha këto, u kati mbi ta dhe u tha: Merrni shpirtin e shenjt. Atyre që ua falni mëkatet do t'u falen. Atyre që nuk ua falni, nuk do t'u falen. Por një nga të 12-et, Thomai, që e quanin Binjak, nuk kishte qenë me ta kur erdhi Jezui. Dishepujt e tjerë i thanë: Kemi parë Zotin. Ndërsa ai u tha: Po të mos shoh shenjat e goshtëve në duart e ti, po të mos vë gishtin të shenjat e goshtëve, dhe po të mos vë dorën të brinja e ti, unë nuk do të besoj. Pas 8 ditësh, dishepujt ishin përsëri brenda në dhomë, dhe me ta ndodhej edhe Thomai. Atëherë erdhi Jezui. Megjithëse dyert ishin mbyllur, qëndroi në mes dhe u tha: Paqja me ju. Pastaj i tha Thomait: Vëre gishtin tënd këtu dhe shiko duart e mia. Shtrije dorën dhe vëre te brinja ime. Dhe mos dysho, por beso. Thomai u përgjigj: Zoti im dhe Perëndia im. Jezu i tha: Besove sepse më pe. Lum ata që besojnë pa parë. Jezu i bëri para dishepujve të tij edhe shumë mrekulli të tjera, që nuk janë shkruar në këtë libër. Këto u shkruan që ju të besoni se Jezu është Krishti, biri i Perëndis, dhe që duke besuar të keni jetën në emrin e tij. Më pas Jezu i ju shfaq përsëri dishepujve pranë liqenit të Tiberiadës, dhe ju shfaq kështu: Simon Pietri, Thomai që e quanin Binjak, Natanaeli nga Kana e Galiles, bijtë e Zebedeut dhe dy dishepujt të tjerë ishin bashk. Simon Pietri u tha: Po shkoj të peshkoj. Ata i thanë: Po vim edhe ne me ty. Shkuan dhe hipër në varkë, por atë natë nuk zunë asgjë. Kur kishte zbardhur tashmë, Jezu i po qëndronte në breg. Por dishepujt nuk e njohën që ishte ai. Atëherë Jezu i u tha: Djem, mos keni ndonjë gjë për të ngrënë?
Ata ju përgjigjin. Jo. Ai u tha: Hidhni rrjetën në të djathtë të varkës dhe do të kapni peshq. So they threw the net out. And could not. E hodhën rrjetën dhe nuk mund ta tërhiqnin nga numri i madh i peshqve. Because they had caught so many fish. Dishepulli që Jezu i e donte, i tha Pietrit: Është Zoti. Kur dëgjoi se ishte Zoti, Simon Pietri veshi rrobat, sepse ishte i zhveshur dhe u hodh në liqet. Erdhën edhe dishepujt e tjerë me varg duke të rrequr rrjetën e peshqve. Ata ishin rreth 100 metra larg nga bregu. Kur dolën në tokë, pan një zjarr me prush, mbi të cilin ishte vënë peshk dhe bukë. Jezu i u tha: Sillni nga peshqit që sapo zut. Simon Pietri hipi në varg dhe nxori në tokë rrjetën të mbushur plot me 153 peshq të mëdhenj. Megjithëse ishin aq shumë, rrjeta nuk u shqyrë. Jezu i u tha: Ejani të hani. Asnjë nga dishepujt nuk guxonte ta pyeste: Kush je ti? Sepse e dinin që ishte Zoti. Atëherë Jezu i u afrua, mori bukën dhe u dha. Po kështu bëri edhe me peshkun. Kjo ishte tashmë hera e tretë që Jezu i u ishte shfaqur dishepujve, pasi ishte ngjallur prej të vdekurve. Kur mbaruan së ngreni, Jezu i tha Simon Pietrit: Simon i Gjonit, a më do më shumë se këta të tjerët? Pietri i tha: Po Zot, ti e di se të dua. Jezu i tha: Kulloti qengjat e mi. Jezu i tha përsëri për herë të dytë: Simoni Gjonit, a më do? Pietri ju përgjigj: Po Zot, ti e di se të dua. Jezu i tha: Ruaj delet e mia. Jezu i e pyeti për herë të tretë: Simoni Gjonit, a më do? Pietri u trishtua që e pyeti për herë të tretë: A më do? Prandaj i tha: Zot, ti i di të gjitha. Ti e di se të dua. Jezu i tha: Kulloti delet e mia. Me të vërtet po të them se kur ishe i ri ngjeshje ripi në brez dhe shkoje ku të doje. Po kur të plakesh do të shtrish duart, dhe dikush tjetër do të ngjesh ripin dhe do të të qoj atje ku ti nuk do të doje. Këtë e tha për të treguar se me çvdekje do të përlëvdonte Pietri Perëndin. Pastaj i tha: Më ndiqë. Pietri u kthye dhe pase po i ndiqte edhe dishepulli që Jezu i donte. Ai që ishte mbështetur mbi krahërorin e Jezuit gjatë darkës dhe kishte thënë: Zot, kush është ai që po të tradhton? Pietri kur e pa, i tha Jezuit: Zot, po më thon ç'të të bëhet? Jezu i tha: Nëse dua që ai të mbetet derisa të vi unë, ty ç'të duhet? Ti më ndiq. Atëherë mi disë vëlezërve u përhap fjala se e i dishepull nuk do të vdiste. Por Jezu i nuk ishte thënë se e i nuk do të vdiste. Por nëse dua që a i të mbetet deri sa të vi unë, ty që të duhet. Ky është dishepulli që dëshmon për këto gjëra dhe që i shkroi ato. Ne e dim se dëshmia e ti është e vërtet. Ka edhe shumë gjëra të tjera që bëri Jezu i,
që po të shkrueshin një nga një, them se do të bëheshin aq libra sa as bota e tërë nuk do t'i nxinte.